Të nderuar teleshikues mi mbrëma, nisim emisionin debatin që rregullon. Cili është rezultati i vizitës së kryeministit Edi Rama sot në Beograd? Për këtë do të diskutojmë sot. Unë kam ftuar diplomat, analist dhe historian. Arben Çeku, ish ambasadori i Shqipërisë në Maqedoni, mi mbrëma, miserdhet. Mirë se gje. Zoti Çeku, në pikë vështrimin tuaj, po themi shumatorja e asaj që ne duam të dimë si rezultat, çfarë fitoi sot diplomacia shqiptare dhe si ishte kjo vizitë? Diplomacia shqiptare bëri një hap europian përpara dhe e ridëshmoi edhe një herë seriozitetin dhe fuqinë e saj si një faktor stabilitetin në rajon dhe që nxit edhe fqinjet në të njëjtin progresion që ne kemi si pjesë e Europës, kjo copë e Ballkanit. Natyrisht pati një shkëputje nga historia, duke bërë një ftesë të hapur për një shkëputje për të lënë mbrapa historinë dhe natyrisht provokoi edhe një herë disa elemente të sovjetës. Amana, do fjallëm provokacija, se edhe kur duish ndeshja, provokacija dhe sot kryeministit ser provokacija. E fjallë, gjithë mësuar, në qëpë se dim në një fjallë serbisht, dim fjallën provokacija. Jo, nuk është kretë serbisht, pa do të ta shërë. Arsye tyre shekullore, kur do në shekullë... Po, për ta vazhduar mendimin? Por, në shumatore, si që thamë, është një hapë për para, është një hapë pozitiv, është një profil i qëndrushëm i Shqipërisë Europiane që meriton, jo vetëm antarësimin e NATO, por edhe antarësimin e Bashkimin Europian, dhe gradualisht po dëshmon që është një lokomotiv që do të tërheqë edhe vendet e tjera të Ballkanit, me dimensionin e kësaj vizite dhe natyrisht edhe me sjelljen e gjithë shqiptarëve përreth kryeministit Rama. Kam parasysh këtu sjelljen e shqiptarëve në Shqipëri, shqiptarëve në Kosovë dhe në shqiptarëve në Shqipëri. Besoj që po. Se e kanë sulmuar, ke i sot. Pavarësisht opozita bë politikën e saj ditore, unë nuk jam përfaqësues i opozitës këtu, por jo, nuk jam përfaqësues i opozitës, por një mirë atë partipin. Gjithsesi opozita dhe gjithë faktorët politik do të marrin nga kjo vizita atë çfarë mendojnë të marrin, por unë them në përgjithësi pati një konvergim dhe konsensus kombëtar për atë çfarë sot u zhvillua në Beograd. As sikur të mendonte opozita kështu. Gëzim Podgorica, drejtori i ATSH-s, po unë nuk rri pa e përmendur që keni qenë i dërguar i parë, natyrisht në një kohë më të vështirë, dhe do ta them këtë gzim, me njërë mbas luftës, dhe sot kam kënaqësin të kem në studio. Më mbrëmë sërët. Në pikë vështirëmin tuaj, por edhe për çështjen e Kosovës, se në njërë nga të rovë dhe sot kishte disa marrëdhëniet Shqipëri-Serbi, apo marrëdhëniet Shqipëri-Serbi duke kaluar dhe nga Kosova, se ne nuk mund të ndajnë do të marrëdhëniet tonë me Serbinë pa Kosovën, se të gjovejnë politikanë sot që pun kishte që përmëndi Kosovën. Ani, që ose e themi këte, pasaj nga opozita ishte ka. Po? Ani, para së gjithë është kryeministi në takimin e sotëm, pasi që do gjë vërtit të tretë kryeministit, a ishte artikulusi gjithë shka e atje, të regoj dignitetin e politikani, të regoj integritet, që është shumë rëndësishme për politikanën shqiptarë. Sepse jo rallëherë nga ka munguar kjo lloj integriteti në marrëdhënie me të huajt dhe veçanërisht me marrëdhënie me partnerët problematik. Po? Dhe në këtë rast unë gjykoj që ne bëm një hap përpara, një hap që tregon emancipimin e politikës shqiptare. Ky emancipim i politikës shqiptare është në konvergim me atë që edhe Çeku e tha më drejt, që ne po ecim në hapa europianizues dhe ajo që sot Rama tha me të drejt, ose ndër të tjera që sigurisht nuk do ju pëlqen dhe sërbë, nuk do ju pëlqen dhe politikës aktuale sërbë, kjo nuk ishte e papritur për mos pëlqimin e tyre, por ishte në konotacion me gjithë shka qëfar sot ka Shqipëria dhe politika aktuale. Lidhur me atë që ju thoni, duhet të thoshte, sigurisht që duhet të thoshte, a e tha, duhet të thoshte sepse në fundë qeshja shqiptare nuk mund shkëputet në kufi geografik. Qeshja shqiptare është një e tërë në kuptimin e problemeve që kanë shqiptaret me njëri tjetër. Shqiptaret në përgjithësi dhe normalisht që kryeministit të Shqipërisë i takon të thot edhe, jo vetëm Beograd, po të thot edhe vëndë tjera. Dhe ne e kemi thënë realisht. Shqipëria ka qenë avokatja kryesore e Kosovës, në njohjet e Kosovës.
Shqipëria ka qenë avokatja kryesore në gjithë dobimin diplomatik, pavarësisht se ne jemi një shtet i vogël, por në fund të fundit Shqipëria ka bërë gjithë avokaturën e Kosovës në momentet më të vështira të saj. Kështu që edhe kjo sot është në kontekstin e gjithë kësaj politike që është ndjekur në vazhdimësi me Kosovën. Okej. Okay. Agim Popoci, gazetar, analist i çështjeve të rajonit, më mbrëmë se erdhët. Si kosovar që je, do të thonë si shqiptar po që je nga Kosova, nga krajina e Kosovës, po themi ne, pra si se jeni shtetë në vete. Si u ndjeve sot me gjithë ata? U ndjeve mirë apo patë në një peng, në një... Jo, peng, për dalim nga dy bashkëfolësit, unë mendoj që për politikanin Edi Rama ishte një vizitë shumë e suksesshme, për shqiptarët kështë asgjë të re. Për ty personalisht, gjimi? Pa dobishme për shqiptarët. Pa dobishme? Pa. Për politikanin Edi Rama ishte shumë e suksesshme. Për politikanin Edi Rama do të asë qarej. Për politikanin Edi Rama ishte shumë e suksesshme. E para, ne atë fjalin, tokë fjarqin që aje quen provokim, Vuçiqi, ishte thënë në një kontest ku nuk duhet thuej, në një deklarat ku ishte syhyrje në konferencën për media, asgjë nuk u thënë nga takimi kokë më kokë, kishte apo s'kishte tensione. Mirë, takimet kokë më kokë, pëndaj bën kokë më kokë, nuk bën... Asgjë nuk u tha, asgjë nuk u tha, dhe duhet ta keni qartë që në gjithë skenarin e përgatitur dhe para përgatitur, si Vuçiqi, si Rama, kishin për njëri tjetrin ca befasi, Vuçiqi këtë befasin nuk e përjetoj mirë, bile bërë gafa shumë atë ndaj diplomatik, dhe në kontestin kur kryeministri jonë foli, në deklaratën fillestare, unë mendoj se ishte në vendin, nuk ishte në vendin e duhur, në s'kishte pse ta thonë. Që një kryeministri i parë në historinë e shtetit shqiptar thot këto gjëra në mes Beogradit dhe ti pas ke ndjerë asgjë gjimi. Nuk tha asgjë. Si nuk tha asgjë. Nuk tha asgjë. Që çështën e Kosovës, yes, të shqiptarëve të Preshevës, mund mes Beogradit. Okej, okay, se do kemi 2 orë për të biseduar për këtë. Do të sqarojmë. Bashkim Mulça, analist i prerëshëm i emisioneve të mia, më mbrëmë se erdhët. Tani unë kisha ndërmend që të përmendja pjesë nga shkrimi juaj, shumë interesant shkrimi, por më ngacmoi kolegu ynë dhe do desha komentin tuaj për të koment. Tani nuk është se jam këtu për të komentuar komentin, por vetëm një shprehje do të them. Kolegu tha nuk tha asgjë, ndërsa unë do të thoja nuk la asgjë pa thënë. Kryeministri shqiptar sot në Beograd. Është një nga paraqitjet më dinjitoze të një kryeministi dhe një udhëheqësi shqiptar politik në një marrëdhënie ndërshtetërore tradicionale shumë problematike, madje konfliktuale. Mendoj se sot realiteti të i kaloi diplomacinë, e dominoi atë, dhe pas asaj që ndodhi disa ditë më parë, pas sherrit që ndodhi në fushën e futbollit, papritur, gjërat morën një drejtim të paparashikueshëm dhe pas shtyrjes vizitës në Beograd, mendoj se sot vizita e kryeministit Edi Rama në Beograd ishte një pushtim diplomatik i Beogradit. Kështu e kam quajtur në atë shkrimin që ju sa përmendët. Dhe të tjerat, ato detajet e konfliktit ose incidentit, dhe në kufit e një incidenti, mund të quajmë diplomatik varet se si dokumentohet, pasi ata nuk e di është iftuar sot për një dark jashtë agendës, nga lajmet e fundit që dëgjova. Mendoj se janë çaste emocionale të kryeministit serb deri diku të justifikueshme, sepse ai luan për vetë një kontekst të fryrë dhe një vatër e vlimi nacionalist. Okej. Okay. Çelo Hoxha, gazetar dhe studios, më vjen se erdhët. Zoti Hoxha, juve si ju dukë ose nga kalimi që s'u tha asgjë, nuk la gjë pa thënë, po kalojmë edhe për këtë vizitë tani si po dëja me PS-n. Për mendimin tim ishte një vizitë pa substancë. Ai bashkë erdhët rrugës ju dy dhe se thani kjo. Ja, shikoj. Për mendimin tim, jo, që keni ardhur bashkë rrugës e pas keni diskutuar mirë. Për mendimin tim ishte një edhe mos që gimi këtu, unë prapë do thosha mendimin tim, ishte një vizit pa substancë. Në anën e jashtme të gjërave, fakti që një kryeminist shqiptar po shkon në Beograd,
mund të spekulohet që ashtu po për mua çfarë u b? Pse vajti bëri kërkesë e ftuan ata ja shtyn vizitën sa deshën vajtën aty ka 2-3 marrëveshje pa rëndësi fare. Çfarë u bë nga kjo marrëveshje? Fakti që shiko, seriozitet i duket që te grupi që shkoi aty, 1/3 që ati grupit që vajti në stadium. Gazetarët ishin po ata që vajtën me Çelo, paska ardhur në natë që të kanë çuar ty pas. Jo më joja. Seriozitet i duket. Ni ata janë përfaqësues të gazetave dhe televizionit. Pse? Ni dhe ka ja protokolli i shtetit me gazetarët që shikoj. S'ka asnjë lloj lidhje kjo. Tani do protokollin e shtetit do të ishte. Do më lëni të them mendimin tim apo të flasësh doni ju? Po. Diskutojmë. Debat të thotë. Ja të japun seriozitetin. E tha dhe po të gjyrë këtu. Tu shkruan debat. Ja ku ka të bëj ajo? Kë duhet me të me vetë? Ja ta gjë. Ku ka të bëj ajo? Institucionet kështu mediatike dërgojnë delegacione me kryeministrin, me presidentin, gazetarët që kanë të atashuar atje, ose që merren me çështjet e atyre politikave, nuk dërgojnë gazetarët më të njohur që kanë miqësi me atë. Ky është helbi që them unë, që ashtu të tregon seriozitetin e gjërave. Por problemi kryesor është te marrëveshjet. Ajo që ai tha që spekulohet këtu për çështjen e Kosovës është mungesë totale etike në diplomaci. Ata kanë bërë një marrëveshje, kanë një protokoll, duhet respektuar deri në një qoftë se je një shtetar. Çfarë do të bëndë? Kush? Rama? Rama duhet të bënte atë që kishin bërë në marrëveshje, sepse ai tjetër e kundërshtoi tha që këtë se kishim s'kishim rënë dakord të mos flisnim. Po. Një sekond. Tash i kalojmë në servilizëm politik. Jo, një sekond. Një sekond. Po i beson Vučićit, apo? Jo, një sekond. Nuk është serioze kjo gjë. Nuk ai nuk është një takim rastësor, u takuan diku në Bruksel, dolën të dy bën një takim dhe dolën dhe tha shpejt. Ne kemi kaq muaj që bëjmë dakord me protokoll dhe flamuri që ishte atje, që është protokoll dhe nuk ishte vënë flamuri i parë. Dhe ajo, se ma kujtove ti se kisha harruar unë këtë fakt. Që kjo ishte gjë atje. Pra, kush që ishte mungesë, po jo pjesa tjetër. Mungesa e flamurit në momentin e takimit tani nëse Ai është një detaj që lidhet po edhe kjo ka një tolerancë protokollare, nëse do të një sekond me seriozitetin e gjërave, kur bëhem dakord, do flasim për këto gjëra. Një sekond më. Shikoj. Nuk kanë ardhur dakord për atë. Ky dëgjoj më djo. Ky është mendimi. Po merr një, ta dëgjojmë. Bëhem dakord. Po lani kështu ma bëjnë gjithmonë morburrit dhe u flasus më lëre atje ke parë në çdo emision, jo vetëm sot. Por më lëni të mbaroj mendimin tim, valla. Unë e kam kështu me tjetrin. E ftoj të bëjmë marrëveshje, do flasim atë që kemi rënë dakord se është bërë me protokoll, valla. Ka vajtur grupi protokollit dhe turp të kenë që nuk i tha kryeministit, nuk është flamuri atje. Ka grup protokolli që vetë para atje dhe i ndjek gjërat e kryeministrit. Kryeministri, në qofse ai me delikatesë. Shiko, një sekond, ka disa mënyra për të përgjigjur me këpërgjigje si bën ata. E para është për flamurin, si që janë ashkaloj, me lezët, sepse nuk mund të ashu, por këtë të përmënde në fjalim, po të kje, Kalimthi me lezet dhe ta përmënte në fjalimin e fundit që tha. Këtë duhet ta përmënte. Dhe jo Kosovë që s'kishin rënë dakord. Ose ishte ajo tjetra që kur shikoi flamurin që të mungon atje ti skepse vetë mor burrit dhe u ktheu mbrapa dhe hip në avion. Po kjo do ishte pasaj. Kush? Ore po ka seriozitet në gjëra, ore ç'a është kjo pse shkon dhe ulesh para flamurit aty apo vëlla? Okej, do kemi mundësi për të diskutuar më gjerë. Tani më lëni të them fjalimin ato fjalë. Okej, Mersi Labi drejtori histori kombëtar. Më mbrojmë se. Po kujtojmë valla, po ju ndërhyra ashtu do rri fare. Zoti Labi, unë të kam ftuar si historian dhe si studius, natyrisht ju keni dhe atributet e një të riu intelektual që mund të flisë edhe për vizitën, por sidomos edhe në aspektin historik. Ka disa personalitete që kanë qenë në Beograd, disa me asnjë dorë nuk bën. I pari është ish kryeministri Esat Pashtoptani në 1914, Ahmet Zogu, i cili sapo ishte përzën nga pushteti dhe në detyrë në fakt kryeministri ishte Shefqet Vlasi dhe Ahmet Zogu, që i kishte realisht pushtetin, u strehua 6 muaj nga kryeministri serb Nikola Pašić në Beograd,
Dhe po ky kryeminist serb e ndihmoi e mbështeti edhe me ushtar për të sulmuar Tiranën dhe për të larguar kryeministin Fanoli. Ai takim, po themi dhe vizita e famshëm në 27 nëntor të vitit 1946 të kryeministit Enver Hoxha në Beograd, në takim me Josip Broz Tito, dhe ky i katri, do më thënë janë katër personalitete të nivelit më të lartë, po themi, kryeministror, që kanë qënë në vizita... Ashtu zur... si dhe ju i zutë në gojë, do më katër personalitete të lata që kanë bë vizita në Beograd, por në të vërtet, asnjëri nuk ka bërë të njëjtën performancë politike që ne pam dhe asnjëri nuk ka mbrojtur kaq fort interesat kombëtare dhe nuk ka folur për çështjen e Kosovës me kaq fort sesa ky i fundit, sesa kryeministri Rama. Të paktën këtu jemi dakord apo jo? Sepse të gjithë të tjerët tematikat e tjera kanë qenë jo tha, ose për zoti Popov. Është këndvështrim personal dhe hajde ta diskutojmë. Mbrojtja betare për shembull, konkret. Jo, nuk mbrojtin Luginën e Brezhevës, shumë thjesht. Nuk mbrojtin diabetaren. Përmendi çështjen e Kosovës që ka qenë tabu, që un nuk e kuptoj pse. Libra dhe duhet shipet që i takojnë. Se që ka viti me drejt ligjore. Mi në rregull. Nuk e kuptoj pse që nga viti 2005 dhe deri më 2013 kemi një qetësi të marrëdhënieve serbo-shqiptare, por mos thon që nuk zihen fare në gojë, po dhe kjo është për të diskutuar. Por nuk në të gjitha autoritetet, sidomos mbas 90 ose që me mbylljen e vizitës së ish kryeministit të kohës Enver Hoxha, nuk kemi një autoritet që të flasi qartë dhe të diskutojë çështjen e Kosovës deri më sot. Të paktën në Beograd. Dhe për të jemi të gjithë, nuk e di, unë besoj se bien dakord. Në këtë lloj kuadri, kjo nuk është thjesht një fitore personale e tij. Nëse ju e shikoni vetëm të shkëputur si fitore personale, sepse ai ka një kazus politik që duhet ta fitojë, ai tashmë ka bërë një gjë të tillë. Është kryeminist i Shqipërisë, nuk do të vihet në zgjedhje mbas një viti apo mbas 6 muajsh, të bëj pak a shumë të njëjtën performancë patriotike që bëri dhe ish kryeministri Sali Berisha në momentet e fundit të qeverisjes, që edhe unë do ta quaja po për një mbulesë personale përballë elektoratit. Por kjo s'është e tillë. E para dhe e dyta mua më rrjedh shumë natyrshëm në ndjekjen e politikave të shtetit shqiptar që ka karshi të gjithë faktorit ballkanik dhe kjo nuk vjen sot. Kjo ka një gjenez. Historia në këto marrëdhënie ka një gjenez. Pra ka një fillim. Po dhe ky acarim i marrëdhënieve të fundit nuk erdhi ditët e fundit. Dhe nëse do mpyesni mua personalisht, ka një skenar mbrapa dhe aty droni mbrapa dhe asaj ndeshjeje. Që nuk është kaq e thjesht. Zëmë thënë ka skenar, zotë. Për mua, nuk e di, unë jam mbrojtës një teorie konspirative që me atë lloj force që shteti serb ka, nuk mundem do të besoj që detajet të tila ikin pa... Si historian që je dhe që e shkruan dhe e bën historin me dokumenta dhe fakte të reklamuara në stendat e muzeut kombëtar, duhen fakte dhe prova si ato që ti reklamon në stenda. Për të, dakord, po për të bërë pjesë e historisë duhet të kalojë një farkohë, kështu që edhe për të ngjarje duhet të kalojë një farkohë dhe patjetër që do të serviren dhe këto pjesë të tjera. Po, mua nuk më shqetëson asnjëherë që nga ndeshja e famshme as reagimi i një pjese të popullsisë apo do një përfaqësuesi të thjeshtë të popullsisë serbe, sepse siç ka pro ksenofobisë dhe asaj nacionalizmi të theksuar serb, po ashtu ka dhe shumë personazhe të tjerë që janë edhe të gazetarisë, janë edhe të letërsisë. Po jo, më thoni shumë se janë ne mezi gjemat, më thoni shumë tani se e kanë dëgjuar shpesh. Kanë forcat e tjera politike. Ma në mezi gjem tani nga i kemi ka shumë serb të tjerë. Janë shumicë, ai Vučić është ashtu se është pjesë më e madhe se bisa ashtu. Shumica janë, kjo pikërisht mua kjo më shqetëson. Reagimi që patën autoritetet politike serbe mbas asaj ngjarje dhe vazhdimësia si ecën historia deri tani. Dhe për të qenë të sinqert, të gjitha të tryezë politike sot Rama e sundoi në mënyrë europiane të analizuarit të gjërave. Pastaj, të ndjekim këto momente pjesë nga fjalimi i kryeministit të Shqipërisë zotit Edi Rama dhe kryeministit të Serbisë Vučić. Ndjekim dhe kthehemi në studio. Ne duam që shqiptarët e Luginës Preshevës të gëzojnë të gjithë vëmendjen e Beogradit zyrtar për përfaqësimin e tyre të merituar në strukturat vendore dhe qendrore,
por dhe për zhvillimin ekonomik dhe social të vendbanime të tyre. Besoj se autoritetet serbe din që Shqiptarët e Luginës Preshevës përfshien dhe inkurajojnë proceset integruse të Serbisë në Bashkimin Evropian. Jo vetëm si një mundësi modernizimi dhe europianizimi i Serbisë, por dhe si një rrugë e sigurt për të qënë shoqërisht barabart, si dhe për të qënë pjesë e vendimarës qëndrore, veçanërisht kur bëhet fjalë për fatet e tyre. Modeli që ne e çmojmë dhe sugjerojmë që të shqyrtohet në këtë drejtim, është ai që gëzojnë tashmë paketat serbe në Kosovë. Sa për Kosovën kemi dy qëndrime krejt të ndryshme, por realiteti është një dhe krejt i pandryshueshëm. Kosova e pavarur, e njohur deri tani nga 108 vende të ndryshme të botës dhe e mbështetur nga vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, është një realitet i pamohueshëm dhe i patjetërsueshëm rajonal dhe evropian. Ajo duhet respektuar dhe duhet bërë pjesë, ashtu siç po bëhet, e integrimit evropian, si dhe euroatlantik, dhe siç e kam theksuar në samitin e fundit NATO-s, dua ta përsëris edhe këtu, hapur dhe sinqerisht. Njohja e Kosovës nga vendet evropiane që ende nuk e njohin atë, është në radhë parë një çështje sigurie evropiane. Le të jemi të vërtetë deri në fund. Pavarësia e Kosovës e ka bërë Ballkanin më të qëndrueshëm, i ka dhënë më shumë qartësi perspektivës evropiane të rajonit dhe e ka kthyer në strategjik bashkëpunimin mes shqiptarëve në tërësi dhe serbëve në veçanti. Çdo perceptim i ri i Serbisë ndaj këtij realiteti është më shumë se sa i mirë pritur prej nesh. Ne e çmojmë, e mbrojmë dhe e promovojmë dialogun Kosovë-Serbi. Si mishërimin kuptim plot të një epoke të re paqe dhe vedije europiane në rajonin tonë. Ky dialog është një sukses evropian, i nxitur dhe mbështetur nga instrumentat ligjor dhe organizatat ndërkombëtare. Por ky dialog është në radhë parë vlerë krijuar nga leadershipi i të dy shteteve. Dhe finalizimi me sukses i tij do të jetë pas një dyshim, një prej atyre veprave me rëndësi historike në të mirën e popujve që vetëm politika ka fuqin t'i krijoj. Gospodin Rame, së pari, dua të them që s'kam prit një provokim nga Zoti Rama, dhe që do flasim për Kosovën dhe me të hinë, dhe nuk e di që lidhje ka me Kosovën me ty. Ali moram njemu da odgovorim, jer neću da dozvolim moj posao da nikome ne dozvolim da ponižava Srbiju u Beogradu, Kosovo i Metohija je deo Srbije, nuk dhe lejoj as kujt šta ulje në Srbiju, këtu në mes Srbis. I neće imati. Žao mi je što je gospodin Rama iskoristio i ovu priliku da govori o temi koja nije govori, o kojoj nismo ni razgovarali. Ka shfrytëzuar këtë rast domosdoshmë që të flasim për tema që nuk kemi rënë dakord që të flasim, po mendoj që Srbi nuk duhet ta ulë askush. Sa i përket pyetjes, vashim se do të qetë si zënadit. Ne kemi ka treguar shumë sene. Unë kam menduar që nuk duhet të flasim për të kaluarën dhe por për të ardhmen. Unë do të them që ai dron ka qenë shumë mirë organizuar. Që kemi dhëna që disa ditë më herë do ka pas organizim për ngritjen atë droni. E ne do e dënojmë këtë akt. Gjithashtu edhe UEFA do më thonë ka regjistru këtë ndeshje me Shqipërisë dhe Serbisë. Më edhe njerën vje keqë do më thonë që po flasim edhe njerë për Kosovën, edhe pse s'ka qenë dëshira ime që të flasim për këtë temë. Faleminderit, unë mendoja që ky mund të ishte emisioni me më pak debat dhe ne të gjithë do ishim në një mendje, po nuk e mendoja kur që debati jo vetëm live, por edhe kur kemi inserte këtu është i zjarrt. Zoti Qeku, si një diplomat me shumë përvojë në aspektin protokollar, çfarë shquat ju që ishte gabim? Se ne diskutojmë, po jo të gjithë e njohim mirë protokollin. Fjala vjen flamuri ju në duhet ishte atje, fjala vjen ajo që kryeministri serb nuk shtrëngonte as dorën, po një mande kokën këtej, njëri shikonte këtej. Bile mu duk një moment që zjatej këtu, zjatej që të kishte të njëjtën gjatësi sa kryeministri ju, se ai ju ishte
nga dy gishta më gjatë se ai, të dy kanë qenë basketbollista. Çfarë ishte? Çfarë gabime kishte? Në përgjithësi protokolli është edhe formë edhe përmbajtje. Në momentet e saktuara elementeve të protokollit u jepet edhe sens përmbajtësor ndonjëherë më tepër se sa kuptimor. Dhe kuptimor më tepër se sa ç'është vizita apo një deklaratë e caktuar. Në rastin konkret, të gjithë pajtohemi që kjo ishte një vizitë e vështirë, e cila u zhvendos në kohë disa herë dhe u realizuar pas shumë vështirësish. Është çështje tjetër nëse kjo vizitë do i shtyrë edhe pak më tepër apo do i bër tani apo s'do i bër fare apo a është një çështje që u takon të tjerë. A kishte 68 vjet? Por përderisa jemi në momentet që u bë vizita dhe pjesa dërmuese u emirkuptoi këtë vizitë. Po. Atëherë ne pajtohemi që kjo ishte një vizitë e vështirë e kryeministit të Shqipërisë në Beograd. Dhe duke ditur që ishte një vizitë e vështirë, ne duhet të mirëkuptojmë edhe elementet që pala serbe mund t'i shfaqte me plot dëshirë të organizuara, themi, dhe të paorganizuara. Në elementet që i mungojnë protokollit të kësaj vizite të organizuara, unë quaj së pari mungesën e takimit me presidentin e Serbisë. Kjo është, duhet të takonte. Duhet të takonte e para. Ka raste që një kryeminist nuk e takon presidentin? Vetëm nëse presidenti nuk është në vend. Ço takojë pastaj? Por në shumicën e rasteve presidenti patjetër duhet të takosë si pjesë e protokollit. Por në rastet e marrëdhënieve që ne kemi me Serbinë të trashëguara, ky është një element që mungoi e para. E dyta është mungesa e takimit me kryetarin e parlamentit. Kur një kryeministër e viziton një vend, takon homologun e vet kryeministin, takon presidentin, takon kryetarin e kuvendit dhe pastaj vazhdon me takime të tjera. Kjo ishte një vizitë, kjo ishte një vizitë e vështirë në këtë pjesë dhe ky protokoll mungoi. Elementet e tjera për flamurin dhe për elementet dekorativ themi, varet se si e konsideron protokolli shtetit i Serbisë ku ai e fillon segmentin. Nuk është detyrueshme, po themi në aspektin. Ku e fillon ai segmentin e vizitës? Ai mund të thotë që segmenti i vizitës filloi në momentin që kryeministri Rama hypi në makinën e protokollit, ku ishte edhe flamuri shqiptar në makinë. Dhe gjatë takimeve flamuri shqiptar ishte prezent. Mund të ndodhte që në këtë klim tensionish dhe në këtë debate emocionale, mund të ndodhte që në një nga daljet publike, për shembull në konferencë, të ishte vendosur siç ndodhi disa herë, vendosja e flamurit në pozicion të gabuar ose mund të ndodhte një element tjetër për flamurin në pozicion të gabuar. Ka ndodhur jo në Serbi, ka ndodhur më herët. Tani zoti Çeku një pyetje, kërkoj ndjes. Ju lutem regjia pamje nga takimi ose nga konferenca, sepse flamuri BE-s i ngjit me flamurin serb. Dhe flamuri hyn më vetët. Ç'a ishte kjo? Kishte ajo nuk do të thotë. Sa to duhet të jenë të bashkëlarguar. Ajo nuk do të thotë ndonjë gjë për shkak se Serbia ka vendosur atë flamurin e BE-s për të thënë që ne jemi një hap përpara. Dhe në fakt ata janë një hap para ata në fakt ata. Dhe pikërisht ajo don të tregojë që nëse flasim për europianizëm dhe ata e dinin pak a shumë që zoti Rama do të referoi europianizmit, ne jemi një hap para. Kjo tregon që në dekoracionin edhe në protokollin e imazheve, ajo është një përpjekje për të dëshmuar një hap përpara. Nuk ka rregull fikse për këtë. Nuk ka rregull fikse. E ka rregull që duhet të jetë flamuri i BE-s? Me që jemi dy vende kandidate? Zakonisht vendet që janë anëtare të BE-s, për shembull ne mund të vendosim flamurin e NATO-s, jemi po, por të BE-s ne e vendosim sepse jemi në atë rrugë, por nuk është domosdoshme. Serbia është njëri që ka bërë katër lufta. Nuk është domosdoshme? Po, që të vendoset, pra nuk është domosdoshme protokollare. Kjo është pjesa formale, kaq. Tre gabime, po themi, të protokollit. Po, që ja vlen të diskutojnë në kontekst e vizitës, kur ne do të kemi një distancë kohore me këtë vizitë. Edhe të flasin ekspertë të tjerë. A quhet gabim, zoti Çeku, që diskutohet... Por nuk është dështimi i vizitës, i delegacionit. Jo, nuk është dështimi. E zoti Shpis, për nesër... që përveç këtyre, kishtë edhe element të tjerë, që ndorë, si që ishte heqje kufjeve, ose mos shtërëngimi i duarve. Pikisht, pa janë në pjesë etikës. Pjesë etikës, diplomatike. Etikë protokollare dhe diplomatike. Zoti Çeku ta pyes shumë. Kjo, jo, të lutem. Do ai një kryeminist atë që kalon kështu edhe si e pas dorën edhe ja bën kështu hec. Shiko, ai bëri ndoshta edhe një, unë duhet të them që bëri një aktrim sepse nga ajo që dëgjova më vonë, zoti Rama ka patur një debat të ashpër të themi me Vučić, me homologun e vet për të përmendur Kosovën. Dhe indirekt ai ka pranuar që ne kishim një debat të ashpër dhe mos marrveshje për Kosovën. Dhe duhet të korrigjoj edhe një gjë. Nuk duhet të themi e përmendi Kosovën, se përmendi është tjetër gjë dhe thosh ju referua dhe e referoi hapur fare dhe qartë. Pra ai u referua Kosovës edhe e bëri fakt të kryer.
Dhe a ishte një moment i vështirë që ndoshta edhe Vučić me sjelljen e vet, me ato gjestet që ndoshta improvisoi, tregoi që jo vetëm që nuk u pajtua, por ja armikut historik nuk i dha as dorën, domethënë. Por a ishte në korridoret e diplomacisë dhe të qeverisë serbe, kështu që ngado që të sillet Vučić në këtë sens dhe diplomacia serbe bëri një hap shumë mbrapa. Bravo. Ndryshe nga ajo që ne jemi mësuar t'i referohemi që Serbia ka një diplomaci të fortë. Jo, shumë fort. Diplomacia pasha të kryeministra ashtu që diplomacia pik, mund të thëgë ashtu është. Diplomacia serbe edhe në formë, edhe në përmbajtje çdoi. Nëse kemi parasysh destinacionin që ne Okej. Okay. Publicitet, kthehemi në pjesën tjetër të emisionit. Pezit fakte nga historiku i marrëdhënieve Shqipëri-Serbi. 1. Me 29 shkurt 1912, Serbia dhe Bullgaria firmosu marveshin e fshet, si pas e cile Serbia merte disa teritori shqiptare deri në daljen e det. 2. Me 15 nëntor 1912, ushtria serbe hynë lejsh dhe në fund të nëntorit arrin të marrë Durrësin dhe Tiranën. 3. Me 28 nëntor 1912, ndërsa në Vlorë shpalli pavarësia e Shqipërisë, ushtria serbe kishte pushtuar gjysmën e Shqipërisë mesme dhe Veriun. 4. Me 20 dhjetor 1912, konferenca ambasadorëve vendosi krijimin e Shqipërisë autonome, duke mos i lënë daljen në det Serbisë. 5. Konferenca vërtet krijoi Shqipërinë, por krainën e Kosovës dhe vizat e tjera shqiptare, ja dhe Serbisë, Malit të Zi, Maqedonisë dhe Greqisë. 6. Me 19 maj 1913, Serbia nënshkroi një marrëveshje të fshehtë me Greqinë kundër Shqipërisë. 7. Sipas marrëveshjes, duhet të krijoheshin trazira në shtetin e ri shqiptar në mënyrë që të ndajë me Serbisë dhe Greqisë. 8. Si pas marveshjes, Serbia do të kishe ndikim në teritore, nga derdhja e lumit Seman deri në Veri. 9. Si pas marveshjes, Greqia do të merte nga Semani, poshtë në det deri në jug. 10. Me nisjen e luftës së parë botërore në vitin 1914, si shumë ushtrit e tjera, edhe ushtria serbe pushtoj teritore në Shqipëri, duke zhvilluar dhe luftime. 11. Me 16 prill 1915, u nënshkrua pakti i Londrës, ku një pjesë e veçantë ishte për Shqipërinë. 12. Në pikën 7 shkruaj, pjesa veriore e Shqipërisë do të ndajë me Serbisë, Malit të Zi dhe Greqisë. 13. Në konferencën e paqes në Paris në vitin 1919, u vendos që të ruaj shteti shqiptar autonom, si pas konferencës e Londrës e vitit 1913. 14. Në vitin 1919, në krijimin e Jugoslavisë në 6 republika, Kosova ishte krajinë e Republikës Serbe. 15. Në qershor të vitit 1924, kryeministri dorëhiqur Ahmet Zogu u strehua në Beograd pas grushtit të shtetit nga Fanoli. 16. Në 25 dhjetor 1924, i financuar dhe mbështetur nga Beogradi, Ahmet Zogu nisi sulmin për sulmuar Tiranën dhe arrin të dëboj kryeministrin Fanoli. 17. Si shpërblim për mbështetjen, Zogu i adhuroi Jugosllavisë Shënaumin, një çështje kjo që debatohet edhe sot. 18. Në 25 janar 1925, në Rom u firmos pakti sipas së cilit as Italia as Serbia nuk do të ndërhyjnë në punët e brendshme të Shqipërisë. 19. Mbetet edhe sot thënia e kryeministrit serb Nikola Pašić: "Ne duam një Shqipëri të pavarur, por të dobët dhe të parregullt." 20. Me 19 shkurt 1931, në Zagreb u vra albanologu i famshëm kroat Milan Shuflaj, pas zbulimeve historike për shqiptarët. 21. Vrasja u krye nga shërbimi sekret serb, pas publikimit të tij se shqiptarët janë populli më i vjetër në Ballkan dhe se janë pasardhës e ilirëve.
22, në 25 mars 1937, mes Italisë dhe Jugoslavisë, u firmos një pakt për të mos rezikuar kufit e Shqipërisë nga Serbia. Gjatë luftës së dytë botërore, komunistët Jugoslav ndikuan shumë në themelimin, organizimin dhe më pas në marrjen e pushtetit nga ana e komunistëve shqiptar nëpërmjet PKSH-s. 24. Gjatë luftës së dytë botërore, Gjermania e bashkoi Kosovën me Shqipërinë në vitin 1943, por pas luftës, Serbia e pushtoi përsëri. 25. Në 29 nëntor 1944, Shqipëria u çlirua nga pushtuesit gjerman dhe kjo u caktua si datë e çlirimit. Faleminderit. Ciao. Zoti Podgorica, pyetje për ju. Kanë filluar reagimet e para të politikanëve ndërkombëtar, sidomos atyre perëndimor, po pritet dhe në ditët e tjera. Në fakt ky ishte një takim që i inspiruar gati deri në detyrim, sidomos për palën serbe, nga ndërkombëtarët, nga përfaqësues të BE-s dhe sidomos nga zonja Merkel. Si e analizoni dhe si e parashikoni të jenë qëndrimet zyrtare? Jo, tani, pra e sa shojmë në reagimet e para të shtypiq, përgjithsisht komentet janë që lidhen me një vizit që u realizua më së fundi mas shumë vishtisish, por prodhoi edhe sa vishtisit të tjera të cilat sigurisht që në të ardhmen nuk do t'jenë as të leta për t'i relaksuar marrëdhëniet. Normalisht që pritesh që marrëdhëniet pas kësaj vizite të ishin më të relaksuara, ata nuk do të jenë kaq të relaksuara. Nuk do jenë. Nuk do të jenë kaq të relaksuara. Ky është pak a shumë edhe komenti i shtypit. Çfarë ka shërbyer pasaj? Çfarë ka shërbyer? Tani vetëm për t'ia thënë të vërtetën në sy, vetëm kaq. Po normalisht që qëndrimi i kryeministit nuk është se shkoi për shtat dhe asaj që priste politika serbe, kryeministi tregoi atë pozicion që duhet të tregonte aq më shumë pas disa ngjarjeve shumë të tensionuara që i kishin para prirë kësaj, dhe rama normalisht që do shfaqte integritetin e shtetari atje, por do mbronte atë shumë më tepër se kaq. Dhe normalisht që kjo nuk i pëlqeu diplomacisë serbe, e cila u detyrua sot nëpërmjet ministrit të jashtëm të lëshonte disa batuta në drek për ta ngrohur pak edhe momentin e drekës, pasi kryeministri Vučić gjatë gjithë drekës sot nuk ka folur fare. Ka bërë vetëm urimin e protokollit dhe nuk ka qenë në gjendje të i kaloj, domethënë, situatën e pas konferencës së shtypit. Një sjellje e tillë tregon që diplomacia serbe ndoshta nuk ka qenë e përgatitur për ta tejkaluar edhe një situatë të tillë. Kjo në fund fundit është një përgjegjësi për diplomacinë serbe, që siç u tha dhe këtu është një diplomaci e njohur, e servitur, që dit loboj, që dit të dal nga situatat, në fakt, por me ato që me ato lëvizjet e kryeministit serb që ishin pa etik, shumë e servitur më duket mua. Unë mendoj që ato ishin edhe emocionale, ishin edhe aktrime. Kemi parasysh që ai vetë është në një pozitë një diplomat, jo shumë të vetë. O, diplomat, o nuk është diplomat, ai është kryeminist. Edhe ky ministri Vučić nuk është në pozitë shumë të lehtë, jo thjesht për këtë vizit, por në gjithë situatën që ka. Ka prapa një parti radikale, pavarësisht se ka ndëshuar emrin, ka bërë disa lëvizje populiste për të arrestuar disa narkotrafikant, por që nuk janë mirëpritur dhe ka patur kundërshtime nga oficerët e Ministrisë së Brendshme të Serbisë. Pra, nuk e kontrollon, kjo tregon që ai nuk e kontrollon gjithë situatën, dhe kjo sot ishte ndoshta edhe një dalje tjetër jashtë kontrollit atit dhe politik, gjë që normalisht në mënyrë mbase në një rast edhe të sforcuar është detyruar të bëjë disa lëvizje që e komprometojnë planin diplomatik dhe komprometojnë në planin diplomatik në marrëdhënie me ndërkombëtarët. Dhe i krijoi një akses, po themi, mirë kuptues me krahun ekstrem. Gjithsesi, diplomacia ndërkombëtare në gjykimin tim do ta vlerësoj vizitën. Do ta vlerësoj. Po, në gjykimin tim do ta vlerësoj vizitën. Rama mori pikë në sytë e ndërkombëtarëve? Rama foli për një
Shqipëri dhe Serbi që duhet ecin drejt BE-s. Pra, do të mori më shumë pikë. Rama foli për probleme të përbashkëta që lidhen me papunësinë, me korrupsionin, me çështjet e gjendjes ekonomike, të cilat te i kalohen kur vendet e vogla ballkanike bashkojnë forcat dhe dinë të gjejnë pikat ku takohen për të shkuar pastaj për të ndryshuar ritmin dhe për të shkuar drejt Evropës. Sigurisht këto janë terma diplomatike që janë në guston evropiane, në guston e diplomacisë evropiane, jo të thëna në mënyrë patetike, Rama fjalimin e kishte në mënyrë shumë ekselente, domethënë dhe nëse lejo dëshët. Pas kësaj duhet kemi parasysh 12 minuta ishte fjalimi Ramës. Gjatë aty 12 minuta. Po keni parasysh pa pyet, pa përgjigjet e pyetjes. Vučić ndërhyri dy herë nëpërmjet protokollit që të shkurtonte fjalimin Ramës dhe për të mos e lejuar të dilte aty ku ai donte. Megjithatë Rama se ka vakt. Po, megjithatë Rama dili shumë mirë që ta menaxhoi këtë situatë dhe besoj të gjitha këto në një sy të stërvitur diplomatik evropian do të pëlqejnë. Në gjykimin tim. Çfarë kishit? Në po, në plotësi të pyetjes që bë. Do të kemi parasysh që vizita e kryeministit ende nuk ka përfunduar. Përfundon nesër me vizitën në Luginë për Sheves dhe mendoj që faktori ndërkombëtar po e vëzhgon me vëmendje gjithë këtë lëvizje dhe shprehja ndoshta më e plot ose qëndrimi më i qartë i Bashkisë Evropiane dhe Amerikanë do jetë pasi kryeministit jetë kthyer në vend dhe të ketë përfunduar vizita me të gjithë elementet e saj. Mendoj se gjatë vizitës në Luginë për Sheves kryeministi do ketë rastin për të shprehur hapur dy kërkesa shumë domethënëse dhe shumë përmbajtësore dhe të realizueshme, siç është njohja e diplomave të studentëve shqiptar nga Lugina që studiojnë në Kosovë ose në Shqipëri, dhe është një negociatë gjatë zyrtare midis Ministrisë së Jashtme të arsimit të dy vendeve, dhe njëkohësisht edhe për çështjen e arsimit fillor dhe premtimin që ka dhënë bashkë me kryeministin e Kosovës, besoj që do të gjejë mënyrën për të thënë se çfarë është bërë konkretisht dhe duhet që për herë të parë ose në vijim zyrtarët tanë do të jenë korrekt dhe konkret me premtimet që u bën shqiptarëve, por njëkohësisht edhe me sjellën ndaj faktorit ndërkombëtar, i cili është shumë i ndjeshëm ndaj mesazheve dhe sjelljes së kryeministit Rama nesër në Luginë. Unë mendoj që çështjen e mesazheve të politike kurbën më të lartë e arriti sot. Nesër Rama do ketë në gjykimin tim një sjellje tjetër. Populiste. Jo, absolutisht populiste. Sepse të garantoj që do ketë sjellje populiste, do ketë një bisedë më të shtruar, një bisedë konstruktive për të vendosur ura bashkëpunimi me pjesën me shqiptarët e Luginës për Sheves. Domethënë, sepse pasaj nëse do jeti provokuar nga turmat, nga entuziazmi etj etj. Kjo pasaj do të bëj kujdes. Do ta, po, pikrisht dhe unë besoj që Rama do ta shmang. Vlerësimi i plot do të bëhet pikrisht kur përfundojë. Normalisht ai do të bëhet. Si është pritur vizita e sotme? Dhe çfarë ndodhi sot? Shani, ato që fillova në fillim, tani po e vazhdoj. Edi Rama është kryeministri i Shqipërisë me vota elektorale. Edi Rama duhet të jetë kryeministri i shqiptarëve dhe këto janë përpjekjet e tij për të bërë kryeministrin e shqiptarëve. Këto janë përpjekjet e para. Nga këto deklarata. Po tani ajo të jetë. Shqiptarët ju e thatë një detaj shumë interesant. Të lutem. 12 minuta foli në deklaratën hyrëse. Pas takimit. 12 minuta. 12 minuta. 20 sekonda foli për Luginën e Preshevës. 6-7 sekonda ishte e gjitha. Lugina e Preshevës, shqiptarë në Luginë e Preshevës kanë shumë nevojë për Tiranën. Ata janë shprehur. Ata kanë zgjedhur një kryetar të Këshillave Nacional në bazë ligjeve serbe. Kryetari i Këshillit Nacional para se të vejë Edi Rama tha: "Ne i kemi sytë nga Tirana." Ata i kanë sytë nga Tirana, ai është përfaqësuesi legjitim i shqiptarëve të Luginës Preshevës, i zgjedhur elektoralisht. Dhe Edi Rama nga Beogradi nuk e dha një mesazh të qartë për arsimin fillor, të lutem, e kishte kryeministrin aty, kryeministrin e Serbisë. Kryeministri i Serbisë para 3 ditë vetë ka deklaruar: "Ne premtimin për abetarët nuk e kemi mbajtur." Unë vetëm mund të kërkoj falje. Për pranimin se ka përmend fare. Para 3 ditë ka thënë: "Unë për abetarët ju kërkoj falje." Vetë ka thënë. Në bazë ligjeve të shtetit serb, arsimi fillon gjuhën shqipe është i lejuar edhe i detyrueshëm. Ne kemi një pakicë kroate të papërfillshme në Serbi
dhe shteti kroat ju ka mundësuar të gjitha këto drejta në bazë të kushtetutës së Serbisë. Apo vojvodinë ungarezët. Janë të, jo, ungarezët janë një shumicë e konsiderueshme, po po foli për shumicën kroate që është e papërfillshme në Serbi. Sa është? Nuk shkon as 0.7. Sa shqiptar janë në Serbi? Se përveç Luginës Preshevës ka dhe shumë shqiptar në Beograd. Patjetër. Është saktë shifra 300.000? Ja, 30.000. Jo, në total. Bashkë me Luginën e Preshevës? Jo, 130.000 në total. Zyrtarisht, po fal. Në Lugin? Jo, në Serbi. Në Serbi. Sa janë Lugin? Në Lugin duhet të jenë 86, 87. Vetëm në Dubën fshatra nuk ka shqiptar në Serbi. Çdo fshat në pjesën më të madhe ka. Që mos të abuzojmë, para vitit 99, para vitit 99, në vetëm në Beograd kanë qenë, po folim me shifra zyrtare, 105.000 serb. Shqiptar, 105.000. Në vitin 1999. Në Beograd. Në Beograd. Në janarin e vitit 1999. Miloševiçi në konferencën pasore ka thonë me gojën e vet. 100.000 shqiptarë janë në Beograd. Domthonë ka pranuar me gojën e vet konferencën pasore. Po gjithë kjo frikë tyre nga pranimi shqiptarëve vjen në shef. Edhe ata, domethënë, për 15 vjet 100.000 tani janë 2600 shqiptarë në me shifra zyrtare po flas. Në Beograd 2600 thonë që janë. Domethënë prej 100.000-ve dolën 2600. Ku janë? Ku tretën? Nga ikën. Por, ka mundësi që ata të kenë ardhur në Kosovë jetojnë në Kosovë? Ka mundësi, edhe në Shqipëri, se ata kanë lëvizur nëpër jashtetit edhe. Edhe un po flas, po. Kur e fola në atë kuptimin përveç se është Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste, është edhe kryeministri i Shqipërisë, që e ka detyrimin ndaj shqiptarëve që janë në Serbi. Edhe po flasim konkretisht për shqiptarët. Nuk kërkoni shumë nga Edi Rama, zoti Popoci? Ai bëri gjë jo të vogël sot. Është detyrim, shiqoni. Se, po mirë detyrim, po deri tani s'ishte brazë. Jo. Nuk përmendej fjala Preshev, nuk përmendej fjala Kosovë në mes të Beograd. Nuk lejohet përmendej. Shishani. Tok fjalën që tha Edi Rama, po mos kishte reagim nga Vučići, ai ishte një tok fjalë. Po ka vajtë një që thotë edhe Merkel. Kryeministri. Ishte zë. Po ka vajtë një njerëz më vëlla, ky vajti. Jo. Po se dielën me dajte, oni do partë do vëlla. Sepse të tjerë pse janë penguar. Roland, kemi qartë. Pikërisht nga këto. E Rama e tha në kontekstin që Serbia duhet të pranoj pavarësinë e Kosovës. 70 vjet pa vajtë për kushtet. Po? E tha kështu. Po do të kishë bëjë vetëm atë pushtet. Ja, dia talent. Që Serbia duhet të pranoj pavarësinë e Kosovës. Ky ishte mesazhi dhe mandej në kontekstin e Bashkimit Evropian. Po? Un po them kështu që nëse Edi Rama ka vajtë në Beograd dhe sipas këshilltarit Shkëlzen Maliçi, thotë janë përgatitur një vjet. Është janë përgatitur një vjet për të provokuar Vučićin. Pse është provokim për Vučićin? Pse jemi në provokim? Jo, për çka është përgatitur? Po ti s'është provokim. Si është? Jo, për çka është? Ma thuaj atë. Kërkosh të drejtat e tua në mënyrë të hapur. Ku është provokimi në këtë mes? Sot unë e prisa mesazhin e qartë për Luginën e Preshevës. A betaria është ndaluar Luginën e Preshevës, Roland. Po nga ta ditë që sot a thot nesër. Sepse s'ka mbaruar akoma. Se po i tërheqin vrejtin pa mbaruar veprimin, e kupton? Më ka. Do më thonë është një ditë pas. Megjithatë, a e tha vetë pa qartë një minutë, a e tha qartë apo? Të drejta dhe me gjithatë në Preshevës ta duhet të kenë të njëjtat të drejta, si serbët në Kosovë. Atëherë ti mundesh të zgjerrësh derivatet e kësaj. Pse ne nga kjo ne nuk të jo, jo, se duhet. Vim është. Se duhet si ne ai të thotë, bëni ky marrë edhe biletën bënë këtu. Jo, gabim është. Kjo është vëçiçi do janë në parlament. Sepse sipas ligjeve serbe, Kryeministri kërkon standardin. Kryeministri kërkon standardin. Sipas ligjeve serbe, të ajtën e fundit të çdo muaji, qeveria e Serbisë ka interpelancë me deputetët e parlamentit serbisë. Aty janë dy shqiptarë. Po. Dhe pavarësisht rrethonave që janë kriju, ata bëjnë një punë shumë të vlefshme. Këtë që po thotë zoti Podgorica, Vučići thotë çdo muaj. Shqiptarët kanë të drejta, duhet ta plotësojmë, duhet ta bëjmë, duhet ta. Shqiptarët në Luginën e Preshevës lepër, s'po folim për arsimin fillor. A betarën nuk lejohet, a betara gjuhës shqipe nuk lejohet ti kaloj kufit. A kërkoi ja betarën? Kush e kërkoi? Ja ta them mund si kërkoi. Po, të drejtat. Po, kërkoi po. Nuk e kanë në dorë ato. Ne s'mund të banalizojmë në takim kryeministësh. Ka banalizuar Serbia. Ta them mund që e kërkoi ja betarën. Atëherë, në vijim të asaj që tha po. Zoti ish ambasador në Prishtinë. Rama sot solli një risi tjetër sa i përket Luginës Preshevës. Kërkoj të drejtat e shqiptarëve të Luginës Preshevës të
krahasueshme me të drejtat e serbëve të Kosovës. E diti zotëri, ja, kush janë të drejtat e serbëve të Kosovës? Nuk bën kurrë. Të drejtat e serbëve të Kosovës janë biles më të mëdha se sa të drejtat e shqiptarëve të Maqedonisë, se janë sa 1/3 e Maqedonisë. Pa plani antisari i ka parashikuar, nuk. Në të gjithë territorin e Kosovës është e lejushme gjuha serbe. Pse s'bën kurrë çaka? Një sekond. Një sekond. Ço do të thot drejtat barabarta me drejtat e serbëve të Kosovës? Të mësohesh jo me abetare, po me gjithçka në gjuhën shqipe. Një. Të kesh të drejtën e simboleve kombëtare në gjithë territorin, imagjino të Serbisë, do thoshim, që do ishte absurd. E pa lejushme, po ama aty rrotull. Sepse serbët kanë drejt të përdorin gjuhën në çdo pjesëmarrje të tyre, edhe në parlamente lokale në Kosovë. Pra kanë të drejta, janë të drejtat më maksimale që i ka një pakicë kombëtare në Europë, janë drejtat e serbëve të Kosovës. Tani, po të pyesun, a është e vërtet që Rama kërkoj të drejtat e shqiptarëve të Preshevës njësoj si drejtat e serbëve të Kosovës? Rama bën demagogji o zemër? Ore, a është që bën demagogji? Po të pyes, e fakte? Jo. Hape. Sa gjëra këto. Ai është demagogjia, ai është. Ai është. Ai është gjë më e mund ta nxjerrësh. A mund flas? A mund ti përgjigjesh? Atë, jo ç, a është e vërtetë ajo? A mund të përgjigjesh? Sa apo sa përgjigjesh? Demagogji është ajo. Shishi, ora u po pyes sa do të rregoj pse. Ai kërkoi ja se kërkoi. Nëse ja jam po. Po po përgjigjesh. Është demagog. Unë s'po të pyes çfarë është. Kjo pavarësia e Kosovës për të cilën foli Edi Rama. E di ç'a do të thot drejtat krahasueshme të serbëve të Kosovës. Po ta shpjegoj unë. Edhe më detajisht. Shpjegoj. Këto drejta për të cilat foli Edi Rama. Këto drejta të serbëve në Kosovë, i ka parashikuar plani i Atisarit, të cilën ky plan e bëri pavarësi për cilën flet Edi Rama, dhe të cilën ose të cilat të drejta, asnjë pakicë kombëtare nuk i ka në botë. Kështu që mos flasim kot. Po, jo kot. Kot? Jo kot, ai e kërkoi. Shqiptarët në Lugin, ja pse po ta tregoj. Shqiptarët në Lugin e Preshevës. Pra, dakord që drejtat e serbëve të Kosovës janë shumë të zgjeruara. Në ekstremisht, po si ka si pakicë. Atëherë ku ç'i ka betarja? Thotë ai pas ka kërkuar abetare, matematik, letërsi, gjeografi, e ka kushtetuta e Serbisë. Ç'a fletësh? Kërkoi abetaren thotë. Ai kërkoi drejtat. Kur vjen këtu lexo pak. Ne e kemi shkruajtur disa herë, por ndoshta kemi qenë parakoshëm. Ai zyrtarisht e kërkoi në takim me kryeministin e Serbisë. Ç'a kërkoi? Kërkoi drejtat barabarta. Si kërkon ato drejta që specohen? Ore, është kryeministër ai, ai e kërkon në gjuhë diplomatike, pas ai ato janë detaje teknike. A di si foli ai? Shkoj në libër apo shkoj në gjuhë diplomatike është? Tani edhe ne jemi për bisedë si zotë banale. Zotë Hoxha. Ai foli si KPD. E kërkoi. Atë pa, ai artikulon zotëri, e diti që do të thënë kryeministër. Ja, ju lutem. A do ishte kjo vizit kaq e vështirë nëse nuk do ndodhte ato që ndodhen në ndeshjen midis dy kombëtarëve në stadiumin Partizani Beogradit? Apo do ishin më të çliruar, do ishin më pak të tensionuar. Do të thonë kishte ndikimin e vet. Shiko, të bëj një parantezë. Patjetër. Për atë anën historike. Nuk kanë qenë katër kryeministra në katër autoritete të shkuara. Po ka ka qenë sekretari i parlamentit Haxhilleshi edhe në zëvendës kryeministri atëre po ka qenë si bandit atëre në atë pra dhe mos ngatroni ato gjëra. Një vizitë si kryeministër, vizitë zyrtare. Në Beograd ka bërë vetë Roxha dy vizita. Se edhe ti referove 68 vjet, 67 se ka bërë një në 46-ën. 46. Po, ka bërë dhe një në 47-ën. Ka fjetur një natë në Beograd, është takuar me Titon dhe ishte nisur për në Bullgari. Ç'e vizit pra? Kush? Ç'e vizit? Vizit protokollare zyrtare themi. Ç'ishte vizit? Ore, ka qenë kështu. Ore, po mirë, çka rancë kam ju kthy kësaj. Është takuar zyrtarisht me Titon më vonë. Mirë, po flasim si po prapë njëti personazh që e bën dy herë, se po flasim për jo, bravo, disa. Ti po thua një dis kush. Okej, okay, mos gjelim të 68 si referohen të dytë. Po mirë, do ta bëjmë 68. Themi 68 duke referohen të dytë për shkak se ishte nisur Bullgaria. Okej. Okay. Dhe ajo është vizitë zyrtare. A me Zogu s'ka vajtu si kryeministër atje, ka vajtu si refugjat politik, ndërsa Esat Pashtoptani është i diskutueshëm ishte apo ishte kryeministri i Shqipërisë. Dhe Shqipëria të rinjë që 40 vjetë ishe diskutushme, a ishte asiste. Ska të bëj fare ajo. Në Beograd kanë vajtur emër Roxha dhe Edi Rama. Personaliteti ka qenë edhe zëvendës kryeminist Ilir Meta, si ministri i jashtëm, përpara 3 vjetë. Kjo po. Do të thonë edhe si personaliteti flas. Po, kjo është zyrtare se është që dhe ka qenë i pari që ka qenë politikan që ka qenë në Lugin. Shiko tani. Për pyetjen që më bërem. Atë doja ta specifikoja që ashtu për pyetjen që ja, më falni, këto janë pamje, zoti Hoxha. Këto janë pamje, është një film shumë i shkurtër
i takimit dhe vizitës së Enver Hoxhës në Beograd. Personalisht jam kurioz ti shoh apo jo, tani jam kurioz për njerëzit. Ja, kryeministri Enver Hoxha detyr sapo mbrri në aeroportin e Beogradit, takon. I ke në zërin e popullit të 46 me foto, me fjalime, me parrulla. Sa popullit është filmim çelo. Ej, me çfarë të duash i ka. Është filmim shumë i shkurtër, është shumë interesant. Ne duhet të nxjerrim, mendoj dhe duhet të bëjmë vlog. Ushtarak të veshur të dy. Ashtu ke kohë. Me buqeta me lule, me pritje madhështore, po ata po bënin gati që Shqipërinë ta glabëroni dhe ta bënin në Republikë të Shtatë. Po, ndërkohë, po, çelo. Tani sa ndikoi ndeshja? Un nuk e di, nuk mund të them për fillimin e ndeshjes, për organizimin e ndeshjeve, nuk dua të flas për gjëra që nuk kanë fakte. Zot Berisha i quajti. Po nuk është e vërtetë ajo. Nuk është tani unë se di se kush e hodhi dronin. Kur diskutojmë këtu do diskutojmë mbi gjëra fakte të njohura, nuk do diskutojmë mbi hamendje. Është ashtu. Tani fakt është kur një krim nuk zbulohet zakonisht qëndron shteti. Shiko, fakt është po nuk është e vërtetë absolute. Nuk është e vërtetë absolute. Po flasim mbi Po. Se po spekulojmë ashtu, pastaj filloi dhe unë them që gjërat e tjera mendim debat bëjmë, postulate. Po ku bëjmë debat, po nuk do hedhim gjëra në ajër në kocë koti pa ashtu. Fakt është që ata akuzuan shtetin shqiptar. Ky është fakt. Edhe shteti shqiptar nuk reagoi, po lutej vetë vizit kryeministri. Fakt është që ai akuzoi vëllain e kryeministrit. Edhe kryeministri prap kërkoi të vente. Shikoni se sa duhet të është e përgatitur. Nuk duhet shkonte? Se ka disa ngjarje para kësaj. Se u kapë xenofobi vllai i kryeministrit Vučić bashkë me disa ditë më përpara bashkë me bodyguardët. Ishte ndaj bërë dhe ky paralelizëm. Ata shteti shqiptar e masakruan në reagimin që bën ndaj ndeshjes. Deklarata e presidentit që tha shqiptarët duan edhe 100 vjet të bëhen 200 të bëhen shtet. Shtet nuk e di sa tha 100 duke se tha shifrën. 200. Që ashtu e dyta thanë që ai kishte delegacioni shqiptar ishte delegacion banditësh. Edhe me delegacionin e që vajti për të parë ndeshjen sumor njëri se si ishte pritet një reagim i timoj sepse nuk është parti radikale, ai është kryeministri serbisht, pse vetë pastaj është radikal. Jo, president Nikolić, nuk është po nëse po flasim për reagimet e Nikolić. Të dy janë ai është Nikolić është përfaqësuesi i partisë. Por zotni, ai është presidenti serbisht, mos më thuaj mua është radikal. Po vjen nga ti vajtet e shtetit serbisht. Tani ne guxojmë të themi këtu që kryeministri Edi Rama vajti dhe foli sekretari i Partisë Socialiste tha kolegut tuaj dhe toni dhe tani nuk guxojmë dot të themi që ky është përfaqësues i Partisë Radikale megjithëse është presidenti serbisht. Lajmi më i fundit është arrestojnë dy shqiptar që po vendosin flamurin në prag të vizitës së Ramës në Preshev. Po Preshev normal. Pa Preshev çdo banor atje ka i flamur në xhepo por edhe se nuk është ajo. Pra, shiko, ato, jo tani, për mendimin tim që ashtu, kush, ishte, si me thënë, një njeri normal e ledzonte që serbët nuk e donin vizitën. Dhe një njeri me dignitet nuk shkon. Nuk duhet shkon dhe? Nuk shkon. Po që ka bërë mirë që më ka duhet një politikan për shtetin. Jo, në qofë se do të flisni për Kosovën, shkoni, në qofë se do të flisni për Kosovën. Një kryeministër, më djo, ka mekanizma, ka të shtetin. Një kryeministër nuk vetë atë thotë që dua unë këtë tyja të kërkoj. Kryeministër, ti se ke bërë një gjë, e ke në ligj se ke bërë, po të reagon me mënyrë tjetër. Ka mekanizma sa të duash. Që ashtu. Po të duash për Kosovën, po. Punë për Kosovën është rruga e kombit. Ajo është punë. Ajo është punë e qeverisë. Të vesh të kërkosh ti dua atë. S'është depërgjigjë. Kosova ka fituar pavarësinë, ju thoni vajti kërkoj pavarësinë e Kosovës. Kosova ka fituar pavarësinë, mbrojtën si... Ka mbaruar ai film. Publicitet, kthemi pjesën tjetër në sonë. Edhe pas 70 vjetësh, vazhdon të debatohet data 29 nëntor, pasi ishte edhe data e çlirimit të Jugosllavisë dhe përkimi ka qenë i qëllimshëm. 27, pas çlirimit për afro 4 vjet, komunistët shqiptar dhe jugosllav bashkëpunuan duke synuar deri në bashkim mes dy vendeve. 28, nga 23 qershor deri në 2 korrik 1946, kryeministri Enver Hoxha zhvilloi vizitë në Beograd.
29, Enver Hoxha shoqëroi nga 10 personalitete, mes tyre, Myslyn Peza, Nako Spiru e ambasadori Hysni Kapo. 30, Hoxha takoi personalitetet e zhvilloi disa vizita, por ishte super skandal fakti që nuk shkoi në Kosovë. 31, pas kthimit në Tiranë, ishte rasti i parë që Hoxha dënoi publikisht Gjergj Fishtën si shovinist dhe prishës të marrëdhënieve mes shqiptarëve dhe serbëve në Poetë Lahuta e Malcisë. 32, në vitin 1947 dhe në vitin 1948, u bë bashkimi doganor dhe u firmos dhe bashkimi ushtarak, gjithçka po përgatitej që Shqipëria të ishte Republikë e Shtatë e Jugosllavisë. 33, por prishja e marrëdhënieve mes Bashkimit Sovjetik dhe Jugosllavisë solli dhe prishjen e marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë. 34, menjëherë u arrestua dhe më pas u pushkatua Koçi Xhoxhe, ministër i brendshëm dhe zëvendës kryeministër, i akuzuar si bashkëpunëtor i jugosllavëve. 35, nga viti 1948 deri në vitin 1990, marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Serbisë, përveç problemeve me Kosovën, ishin dhe pjesë e luftës brenda luftës së ftohtë. 36, pas vitit 1990, Serbia ka zhvilluar 4 luftra pas shkatërimit të Jugosllavisë me Slovenin, Kroacin, Bosnjë-Hercegovinën dhe Kosovën. 37, në vitit 1998, deri në vitin 1999, regjimi i Miloševićit nisi genocidin dhe shqiptarve, më i madhi pas luftës së dytë botërore. 38, me 24 mars 1999, NATO nisi sulmet ajrore mbi Serbi, pas një sër ultimatumesh. 39, pas më shumë se 70 ditësh bombardime, Kosova çlirua dhe ushtria serbe u tërhoq. 40, me 17 shkur 2008, Kosova u shpall shteti pavarur, pas afro 100 vjet kur u vendos nga konferenca e ambasadorëve të jepej Serbisë. 41, në vitin 2010, Shqipëria vendos heqjen e vizave për qytetarët serb që vinë në Shqipëri. 42, në 12 mars 2010, ministri i jashtëm dhe zëvendës kryeministri Ilir Meta viziton Beogradin. Ai takoi presidentin Boris Tadić dhe personalitetet e tjera në vend. 43, Meta vendosi një kurorë me lule në varrin e kryeministrit të vrarë serb Zoran Gjindjic. 44, Meta viziton dhe luginën e Preshevës, e para vizite e personalitetit të lartë shqiptar që nga viti 1912, kur u krijua shteti shqiptar. 45, në Beograd janë 7 rrugë me emra personazhe shqiptar apo dhe emra shqiptar, Esat Pasha Toptani, Koçi Xhoxhe, Qemal Stafa. 46, dy të parët janë akuzuar si pro-serb, ndërsa Qemal Stafa vlerësohej nga komunistët serb si hero internacional. 47, me 23 tetor, ishte planifikuar që kryeministri Edi Rama të zhvillonte një vizitë në Beograd me ftesë të kryeministrit Aleksandar Vučić. 48, kryeministri Edi Rama e kreu vizitën sot me 10 nëntor, e cilësuar për shumë arsye një vizitë historike. 49, me 14 tetor në stadiumin Partizan i Beogradit, futbolistët shqiptarë u sulmuan nga tifozat që u futën në fush, duke sjellë ndërprerjen e ndeshjes. 50, pas ndeshje u shoqërua me deklarata nacionaliste dhe ekstremiste kundër shqiptarëve dhe nga autoritetet shtetërore serbe. Zoti Labi, fjala për ju në aspektin historik. Ne themi kjo është vizitë historike, po kur do shkruhet dhe si është rregulli, domethënë, si do futet kjo në histori, si do bëhet historia? Tani, më falë për para kësaj se kam dhe një diçka tjetër si drejtor muzeu. Atë juve muzeu të historikë kombëtar atë dronin duhet ta fusin një stend atje. Duhet ta gjeni ju të pakën, lere mbas, policia. Mbas 70 vitesh kur ti vi vërtet mosha për të plakur si e bukur si mjet, do të kaloj edhe në elementet e bukur, historikë. Po, mbas 70 vitesh, kush e di sa është vlera ti droni? Varet në ankandi që do të jetë për momentin. Droni do kishte vlerë në muze, por kishte thënë ai që duam Shqipërinë etnike. Se tha atë s'ka vlerë në atë veprim banditësh. Në Bashkimin Evropian këto koncepte Kosova, Shqipëria, Serbia do të jenë më të dobta, sepse do jesh
pjesë e një tregu të përbashkët ekonomike, interesave të përbashkëta ndërkombëtare, ushtarake, apo jo, dhe ju si diplomat të shquar, në qoftë se mund të më korrigjoni. Por nuk mendoj se kishte një fitore apo një humbje sot në takimin që u bën në Beograd. Por kishte vetëm njerëz që sipas përkatësisë së tyre vendore dhe politike, edhe ato shtete që përfaqësojnë dhanë mesazhin që ata mendonin. Kryeministri shqiptar dha mesazhin që mendonte për sa i përket të ardhmes europiane të Ballkanit dhe rrjedhimisht të Shqipërisë dhe gjithë territoreve. Kryeministri serb dha versionin e vet dhe ato bindje dhe ato pjekuri që kanë politikanët serb. Sepse kjo është më e pabesueshmja. Ajo që u vure, ndaj i referohem dhe njëherë ndeshjes së futbollit. Ajo që u vure fatkeqësisht ishte dalja dhe reagimi i këtyre politikanëve të lartë në mënyrë të papranueshme për mua. Për sa i përket sjelljes politike. Ndërsa sot fatkeqësisht ata kryeministri Vučić qëndroi në të njëjtat pozicione, ndërkohë që kryeministri Rama e tekaloi vetveten. Ishte më thënë një përfaqësues, nuk foli vetëm nga dëshira e vet personale, po u bë vërtet përfaqësuesi një kombi që do dhe aspiron për të futur Bashkimin Evropian. Fitore, pra pse thua se është fitore? Po ta vënë në këtë pozicion, në këtë lloj argumenti fitore, humbje, do të kemi kontestime të kota, kështu që nuk fitore e thellë. Mos e nxirr barazim këtë radhë. Po, atëherë zoti Muça, për ju? Tani unë e klasifikova si një takim shumë të nxehtë, takimi më i nxehtë midis dy përfaqësuesve të dy kombeve ose dy shteteve në armiqësi të hershme, në paktën që 100 vjet ku Kosova u mor me dhunë nga Serbia, bazuar në raportin e forcave në terren dhe mbështetjen ndërkombëtare. Nikolić ka thënë që Rama i papërgjeshëm, prandaj refuzova takimin me të. Po, normalisht, ai që ikën, kur vjen miku, nuk mund thotë gjë tjetër. Po ta konsiderojmë kështu, po të flasim me fjalët e Vučićit, që ne dim të respektojmë e tjerë e tjerë. Ai iku dhe ai s'ka të drejtë të flasë. Ky takim deri në kufit e një incidenti, pra takimi më i nxehtë, kam përshtypje se tani e tutje do vi duke u tensionuar, pra mendoj ndryshe nga sa mendonte Zoti Podgorica? Zoti Podgorica, sepse ka arritur kulmi i një përplasje diplomatike. Sigurisht në planin diplomatik sot ishte një fitore e rëndësishme e diplomacisë shqiptare, për shkak të se kryeministri serb nuk arriti ta përballojë debatin. Pra, përdori mjetet të tjera që nuk i takon një kryeministri me kapacitet ose që arrin të jetë partner me homologun e tij. Dhe këtu duhet përmend diçka që mendoj se është me shumë rëndësi. Marrëdhëniet shqiptare serbe kanë qenë jashtëzakonisht të tensionuara gjatë gjithë kohës, sidomos në 20 vjetë e fundit kur Kosova u përgatit për të shkputur, për të paktën për të shkuar në një republikë, si dihet historia, dhe pastaj për shkputje dhe siç edhe ka ndodhur. Por këto marrëdhënie janë kamufluar ose janë tejkaluar nëpërmjet një diplomacie banale nga të dy vendet. Do të thënë edhe në kulmin e armiqësisë midis shqiptarëve serbë në vitin 97, dukej sikur Shqipëria me Serbinë janë friendly. Papritur ose teori e gabuar, teori e keqe kjo. Në mirë ka se është takimi në Inas. Dhe acarimi tani dihet se nuk ka shanse për të pasur një luftë ose një ndeshje, domethënë në terren për shkak të raporteve që ka Europa. Dhe acarimi në kulm i ose përplasja diplomatike, ky është lajm edhe në plan evropian. Dje tek Euronews e jepte si lajmin kryesor, që lajmet për nesër, domethënë para i jepte takimin e kryesit, vizitën e Ramës në Beograd. Ky ishte lajmi kryesor për Europën. Dje, sot nuk i kemi ndjekur akoma, po besoj që është një nga lajmet kryesore. Këto janë pamjet të agjencive, sepse nuk kam nga një pikë vështrim tjetër i vizitës së Ramës apo kam rritur në Beograd. Dhe kam përshtypjen, këtë po thoja, që kjo është ajo sinteza e analizës të shkurtër që bëra, që marrëdhëniet shqiptaro-serbe nuk kanë ku të shkojnë më.
në planin diplomatik në kuptimin e acarimit dhe do vinë duke u shtensionuar. Kryeministri serb, gjithë opinioni publik serb do vinë duke u kthjelluar, duke u ftohur dhe duke bërë edhe ata analiza. Lutem. Shtensionimin vura face, po se do të shtensionojnë ajo dietë. Dhe duke gjetur edhe ata tek vetvetja pikat e dobta, domethënë sepse ata e dëgjuat zotin Hoxha? Nuk e di, jam një gjoj mund, zoti Hoxha. Jo, dëgjova, po ti thua do shtensionojnë, po ajo dietë. Do vinë duke u shtensionojnë. Jo, sepse zoti po. Ajo që është turbull gjithë ditë do vinë duke u acaruar. Do ngjelen. Pra, nuk ka. Pritej që të relaksohesh, nuk u relaksuar në atë masë që pritesh, por jo se është, do të ndodhë të kështë nuk ishte... Është ka një herë të parë dhe dikur do të ndodhë dhe një përplasë. Dikur Shqipëria do t'ja thoshte troqë, dikur Beograda në Tiranë, që Kosova është realitet dhe duhet a njojshë, zotëri. Se nuk e kështë thanë dhe e kushë, dhe e tani. Biles ma përpara gjatë viteve 90 dhe edhe në fillim të viteve 2000, për që di, ministrat shqiptar, përfaqësues të lartë diplomacisë shqiptare, nuk guxonin të përmendin termin pavarësi. Unë e kam kritikuar disa herë në shtyp këtë. Pra, fliqin për vullnet të lirë të popullit kosovar. Ora, kush është ky vullnet? Është pavarësia. Ndërkohë që Ibrahim Rugova dhe pjesa tjetër e opinionit kosovare kërkonin shprehur pavarësinë e Kosovës, Tirana nuk thoshte pavarësi, po fliste për vullnet të popullit Kosovës. Tani erdhi puna. Shqiptarët ka patur deputet Kosovës në Shqipëri këtu ca kohë. Jo, po flas në Jo Tirana për kufizoje. Në kohë si deputet Kosovës, në çkuptim. Para dhe pas luftës, biles edhe pas luftës, edhe pas u qiru Kosova, më shdukur gjithmonë që di që diplomatët shqiptar nuk e kërkonin hapt as i duhet pavarësi. Shqipëria është për pavarësinë e Kosovës. Dhe për herë të parë jemi për pavarësinë e Kosovës. E kanë përdorur kur ndodhi, pa kur Amerika e njohë zyrtarisht pavarësinë e Kosovës në Jo kur e shpalli, po nëma kur u përgatit për pavarësinë e Kosovës. Dhe mendoj se e keqja, po them, si që thua, e ka një të mirë. Pra, kjo përplasje do të filloj të relaksoj të dy paj, si do mos sërbë. A ishte kjo një gjimnastik diplomatike, më falin, një gjimnastik e diplomacisë përëndimit për rajonin, kjo vizit? Ishte një sukses i diplomacisë ndërkombëtare, europiane, dhe sigurisht po ishte edhe një gjimnastikë sigurisht sukses për të matur po sukses i diplomacisë shqiptare që tregon që diplomacia shqiptare po pson një ngritje graduale dhe mentaliteti serb i dominimit sepse e keqja më e madhe diku është se serbët e kanë quajtur veten dominus në Ballkan dhe sidomos në shqiptare nuk e presin nuk e kanë prit ndonjëherë që Shqiptarë të barazohen me ne, kjo është fakt. Më ngasmove për këtë zoti Muça, sepse ka një pyetje direkte për zotin Podgorica. Zoti Podgorica, a e shet tensionin serb si reagim ndaj rolit lider në Ballkan që i dha Shqipërisë zonja Merkel? Më fal. S'ka problem. Normalisht që edhe ky mund të jetë një reflektim i tyre. Jo i këndshëm, do më thënë një nervozizm diplomatik, po mund të konsiderojmë kështu, sepse Shqipëria jo rastësisht ka marrë të rol, dhe i është dedikuar nga i fuqi shumë e madhe, nga lokomotiva politike dhe ekonomike e Europës, ky rol. Do më thënë, i është besuar nga ajo që u thej sot politikën evropiane. Dhe nuk mund të quhet kjo një rastësi, sepse është vëzhguar si edhe politike, është vëzhguar roli që luajnë shqiptarët, është vëzhguar gjitha jo sjellje e shqiptarëve, jo thjesht në Shqipëri, por edhe në Kosovë dhe në Maqedoni, dhe çfarë efekti kanë këta në të gjithë rajonin, për t'ju atashuar dhe në këtë lloj kuptimi, pa thamë, këtë rol. Tjetër është kjo që si do sillet nesër politika evropiane në basë kësaj, të nuk pritë se do ketë në i ndryshim, kushe di se qëfar më basaj, por gjykoj që qëndrimi sotëm do gjejë koridoret mirë kuptuese nga diplomacia evropiane, se cila nuk mund të thot me tonë shumë të larta, por mendoj që një loj kuptimi do të përshëndes jo thjesht viziten, por edhe qëfar u artikulua aty. Du të kemi pasysh që pas vizitës, edhe Rama, edhe Vučić kanë thënë që bisedimet ishin shumë të vështira. Atëherë, pas bisedimeve shumë të vështira, që ata kishin me njëri tjetrin,
Çfarë priste publiku që të thoshin në konferencën e shtypit? Mos mendoni se aty pasaj do kishte një humor mes tyre, do kishte një përpjekje për kaluar në temë të vogla? Jo, psikologjike, nëse edhe Vučić, edhe Rama pohojnë publikisht që bisedimet ishin shumë të vështira, ishte pasaj iniciativa dhe kjo do përshëndetur e Ramës për të kaluar një hap para dhe për të thënë, cilat janë bisedimet të vështira? Janë çështja e Kosovës, është çështja e Preshevës, se këta janë çështjet e nxehta. Normal. Dhe vendosja e një ekuilibri të ri mes marrëdhënieve tona. Hajde bëjmë në Tiranë, hajde të vazhdojmë të mirë kuptohemi dhe e hapi derën. Pas asaj që tha për Kosovën dhe Preshevën, tha që dera e Shqipërisë është e hapur, komunikimi jon duhet të vazhdojë dhe përcaktoi edhe pistat nga duhet ecur. Vetëm të shkurtë rëse kam thënë. Fakti që bisedimi, me sekonda, mas më nëzito, se me sekonda. Sepse i kam thënë tre herë, zotë të gjithë, dhe ka drejt pasaj të... Kjo të regon se është një sukses i diplomacisë evropiane. Dhe serbët nuk janë budale. Dhe pse ishin bisedimet e vështire. Kosova ka qenë gjithë një teritori pretenduar me disë Shqipërisë dhe Serbisë, historikisht. Dhe fakti që Kosova është e pavarë është një kompromis me ndërmjetësi e Europës për të mos ia lënë asë njën e spalë. Okay. Sigurisht të dy palët janë të pak naqura. Zoti Hoxha, qëfar kishe me rakë? Qëfar? Dhe të shko, që kryeministri vajti në Beograd. Serbët e din që e ke që janë thoi zë ju ka arë nga Tiranë. Vajti në Beograd, tha një laf atje, nuk ka asë njënësi. Shteti Shqiptar ka mundësi një sekundë të imponohet kur të vejt punat për të NATO, të vërë veton kundër Serbisë. A ka mundësi të... E ka vënë njërë. Në momentin kur të dhamë që e vuri. Po pra, këto janë levizjet të shtetit Shqiptar në favor. Po, këto e vlerësoj. Që ashtu. Ky është veprim konkret. Se kështu bëhe. BBC qëllo. Vizita historike e Ramës së Serbi u këthyrë në një zënë diplomatike për Kosovë. Kjo bënë, nga shërë i bënë lajmë, mërë, nuk bënë lajmë sepse vajti në ata. Dhe për mendimin tim, këthi gjera, Serbia për ne tani se kemi ma shtetë fki, e së në intereson shumë, ne mund të mërë me Kosovë, se ata shqiptarët e Preshevës kujtë i përkasin, a përkasin ne tani apo Kosovës tani, se du të zgjidhin e këta. Të kanë shtetë ama, dhe. A? Të kanë... Kërkar, jo, pjuta unë ty, kërkar. Qërë, ne duhet të zgjidhim punët tona, të bashkohemi ne, të bashkohemi ne, të bashkohemi ne dhe të kërpastajt të meremi me Serbinë. Mundë nga interesojme për Dogana dhe për Dojnë. Në shtetë e anë. Po? Nëse me lejoni. Po? Bashkimi thjeshtë i teritori Kosovë-Shqipëri. Ne, ola. Në kuptim të parë, drejt kësaj rrugë ku po ecim drejt bashkimit Europianë, para se të futemi në kufit evropian, ku ti shërben bashkimin e teritorit Kosovë-Shqipëri. Ne kemi qenë, ne kemi qenë, ne kemi qenë, ne kemi qenë perandorin Osmane dhe njëherë burë dhe atë, po kemi patur identitetet të qarta, mërë burë, mos... Po edhe në Europë... Europa është njësoj me perandorin Osmane, mos më mërë me atë mërë burë. Edhe në Europë, Kosova do futet Kosovë dhe Shqipëria, Shqipëri, po më po, do marim Gjermaninë. Si do marim Gjermaninë? Do bashkojmë me Gjermaninë. Oke, do umbasim pavarësinë, do umbasim të gjitha gjëra, do bëjmë pjesë kopesa atje. Po mi, Molet, qa do bëjmë? Duhet dërim pasaj jashtë bashkimi, më falë dhe njëherë, kolegi, dërim jashtë bashkimi do Europian, fanari pashua mes Europës. Jo, jo, ne nuk rrim, ashtu ne dërim, internacionalizmi do të shfaqim diku. Oke, ullut. Zdeshja të dërhy kolegve, por në plotësim të disa pjesëve debati që u bë këtu lidhur me pjesën historike të vizitës suksesit e kështu me radhën. Mendoj që në raportet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian, kjo vizitë është një plus përsa i përket aplikimit tonë dhe është një shenjë mirë që Shqipëria luan një rol të rëndësishëm në rajonin e Ballkanit, nuk ka komplekse të së kaluarës, ka një sjellje europiane, i ka marrë seriozisht të gjitha angazhimet e veta qoftë në samitin e Berlinit, qoftë në raport me Brukselin dhe burokracinë e Brukselit. Por nga ana tjetër duhet të shkëputemi nga emocionet e ditës edhe të shohim pak më larg për ta vlerësuar këtë vizitë, sepse mendoj që koha do ta gryej gradualisht dhe do të mbetet thelbi i saj, dhe thelbi është mbrojtja e interesit kombëtar nëpërmjet
thirrjes ose apeli dhe mesazhit për të lirë pavarësinë e Kosovës dhe kjo ishte më tepër se kaq, ishte për t'i thënë Beogradit edhe faktorit ndërkombëtar dhe botëror që marrëdhëniet e Shqipërisë me Serbinë do vazhdojnë të mbeten të tilla që do të kondicionon nga sjellja e Serbisë ndaj Kosovës edhe nga qasja e Shqipërisë ndaj Kosovës. Pra, çështja e Kosovës nuk është thjesht një konsum propagandistik, por është thelbi i diplomacisë sonë dhe i programit të diplomacisë sonë për të ardhmen. Natyrisht, kjo vizitë është fryrë pak më tepër se sa ç'duhet, nga të dy skajet, qoftë nga pjesa serbe, qoftë nga pjesa shqiptare, ka patur një mori komentesh, propagande, qoftë politike, qoftë edhe nga faktor të përditshmërisë politike që prodhojnë politikë, qoftë edhe të atyre që bëjnë komente, prandaj unë do thosha që lidhur me vështirësinë e bisedimeve, unë mendoj që është pak e tepruar të themi që kishte bisedime të vështira, për shkak se ne kemi parë me sy tanë dhe dim që ka një vazhdimësi të dialogut. Më fal. Ka patur një vazhdimësi të dialogut, pavarësisht çfarë thon ato. Ka patur një vazhdimësi të dialogut Serbi-Kosovë dhe ka marrëveshje konkrete të nënshkruara mes dy palëve, kështu që do thotë për tema konkrete të Serbisë dhe të Kosovës, ato kanë patur sa takime kishte bërë, thaçi me Daçi, kishin bërë 43 takime, më duket. Sa do duash më. Pra, do thotë që kryeministri Rama shkoi në Beograd në vijim të një komunikimi serbo-shqiptar që ishte me përfaqësimin e institucioneve të Kosovës. Kështu që ne të kemi një përpjekje për të qenë realist, për të nxjerrë thelbin e problemit dhe për të nxjerrë vërtet atë vështirësi që ka patur kryeministri i Shqipërisë dhe kryeministri i Serbisë. Mendoj që vështirësia ka qenë pikisht tek ajo çfarë do të prodhojë qendrimi i tyre para medjave dhe para opinionit publik, sepse mos të harrojmë të dy janë lider politik në secilin skaj dhe ditët e vështira për atë Vučićin. Vučićin filluan që sot për shkak se ndoshta ai mendoi ta kalonte me sportivitet këtë vizitë, por kjo ishte një vizitë e cila përderisa është i dy sa herë dije që nuk mund të shmangi pa u referuar tek Kosova dhe tek çështja e shqiptarëve në Serbi. Mendoj që është një vizitë për tu përshëndetur Landi dhe ajo që ne fitojmë në planin ndërkombëtar është një plus në raport me Bashkimin Evropian dhe me si vend antar i NATO-s, qasemi tek një vend fqij që ka probleme dhe edhe për të ardhmen sepse nuk ka një definicion të qartë për antarësim NATO. Kjo vizitë bëhet pas vizitës së presidentit të Rusisë në Beograd dhe është një rithjeksim edhe një herë i faktorit rajonal të dy shteteve, të Serbisë dhe të Shqipërisë, që janë dy shtete të rëndësishme për stabilitetin dhe paqen e rajonit. Dhe mendoj që po ashtu siç e tha dhe zoti Muça, për diplomacinë evropiane dhe për teoricinë e diplomacisë ka shumë material bruto për të lexuar dhe për të nxjerrë konkluzione për vazhdimsinë e një diplomacie ndoshta deri 10 vjeçare se si marrëdhëniet shqiptaro-serbe do të vendosin. Çfarë kishte më? Shiko, se biseda për jashtë mua dhe në çingimin është brenda merret si e dhën absolute integrimi evropian. Edhe pastaj këtu hasin kundërshtime me mua që unë flas dhe jashtë kësaj kornize që ashtu. Si politikan që s'ke kontratë me popullin. Diplomatët i mirë kuptojnë, unë janë në rregull që ashtu. Tani në qoftë se flasim që në lidhje me Europën, që shkoi atje, kupton, e bëri ato që bëri dhe ata do t'i thonë një fjalë të mirë e njërën e tjetra. Tani, po si shkoi atje? I poshtëruar. Dhe ky është ndikimi evropian. A, një shtet i pavarur të thotë ti më bën këtë me futbollistët e mi, me njerëzit e mi, me vllajin tim, me këto, unë të vis, të dua fare. Dhe ne nuk kemi asnjë interes se është një shtet në Ballkan, siç është Bosnia, siç është Kroacia. Ti je anti BE? Unë nuk jam anti BE sepse unë nuk e ndalë. Po nuk më duket ndonjë zgjidhje e panjohur dhe nuk më duket ndonjë çudi që ne ashtu është tentuar të bëj ajo Commonwealth-i komunist që do bëj me internacionalen, po mundohet të bëhet kjo, ka qenë perandoria osmane, nuk më habit mua, nuk kam asnjë lloj entuziazmi. Kemi vënë kaq shumë, që ne nuk kemi fuqi, sepse është kjo që thoni ndikimi evropian, që ti je i pavaru në lëvizjet e tua, kaq. Jo, të jesh në sinkron, nuk do të jesh i pavaru. Ja, ja, ti jesh i pavaru. Vizita historike. Vizita historike është në konceptin e viteve, sepse ka munguar për 70 vjet, dhe prandaj është historike, prandaj është konsideruar historike. Jo, vetëm për...
Por këtë u konsideroi historike. Se mungoi, ai është kurioziteti më i vogël. Historike, vizita është prapa për mesazhet jep. Për momentin, përpara se të ndodhë, përpara se të ndodhë, përpara se të ndodhë nuk mund të ishte historike. Ai ishte historike vetëm për këtë, se ishte një vizitë e munguar. Pse kishte munguar? Ishte munguar sepse ekstremitetet politike e kanë lënë Shqipërinë dhe Kosovën. Po jo, madje ka ajo ka qenë ato për shkak të PS-s, mos e trata komuniste e PS-s ka 70 vjet që ashtu. Mos thuaj tani, mos fajso kot tani se vajti. Historike është për atë që lë mbrapa, jo për atë që ka shkuar. Po mora vesh çfarë do bëhet më sot në kartë. Sa komunistët e PS-s. Po çlidhe ka kjo problem. Mo bet kot tani. Historike se vajti pas 70 vjet. Po le të sa liberation në rregull. Se la 10 vjet e vitit 70 vjet. Bëjmë historike apo komunistë. Që nga 90 që nga 90. Tani, ekstremitetet politike për 70 vjet e kanë bërë që kemi një vizitë në muar. Pa, në, dhe prandaj, prandaj, Rama, ose do të atë i kalon të këte, ose pasaj ne do shkonim edhe nga 20 vjet tjera me një vizitë munguar. Normalisht që në një sjellje tjetër, në një qasje tjetër që kërkohet, Rama e te i kaloi. Sigurisht që ai do mbaj në kurriz edhe këto që thua ti, por mirë është që ti përballoj të sfida, u kaluan, dhe të kaluan, u të kaluan pikërisht për shkak të ngjarjeve okay. Që rrodhën më përpara se të ndodhte okay. Kjo vizitë. Publicitet kemi pjesën tjetër të emisionit. Dhe ato ngjarje Faleminderit. Zoti Popoci, ju lutem. Ju lutem, Zoti Popoci. Pas vizitës dhe para vizitës, dhënë, cili është ndryshimi? I marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Serbisë. Shqiptarë, për ndryshimin, ne mund të flasim nesër. Ndërkohë që... Duke ishë për vizitës në Lugin, në Preshev. Po. Pritshmëria ishte tek siç tha zoti Podgorica tek relaksim këto marrëdhënie. Kjo ishte pritshmëria më e madhe e faktorit ndërkombëtar. Ky relaks për vlerësimin tim në analizën time nuk ndodhi. Dhe ky relaks nuk them që u tensionu më shumë se kaq edhe ishte, sepse emocionet e dhëna pas deklaratave të kryeministit Rama nuk është se prodhuan ndonjë tensionim, çaj tensionim ekzistonte. Neve në ndodhi ndeshja dhe ata që ishin dashamirë të Serbisë e panë që Serbia nuk është as dashamirëse. Ndërkohë pjesa tjetër që njeh historikun e Serbisë i njeh dhe faktet për cilat ka shkruar edhe Tucovici, domethënë ato janë fakte të pakundërshtueshme historike dhe tensionimi me dronin ishte vetëm që i shërbeu shqiptarëve. I shërbeu? I shërbeu. Se këtu kishte, po flasim për Shqipëri, kishte dashamirës të Serbisë, ca nostalgjik, të kohës komunizmit, të cilët... Qa nostalgjik? Që po të them, do më thënë... Këta i që të gjori këto këngët popullore? Jugoslavia, mike, jo, të lutem. Ne do të flasim edhe me terma konkret. Tensionimi politik ka ekzistuar gjithmonë Tiranë Beograd. Pa tjetër, gjithmonë. Dhe ne kishim një shkëmbim tregtar 37%. Dhe ka kaluar... Do me thonë, ne ngatrojmë ekonominë me politikën dhe i bëjmë dëmë dyave. Politika e ekonominë është sot? Ska, nuk mund të t'jënë të tani unë ta zbërtheva, sot s'kemi a 7% ka qenë 37%. Sepse nuk është ngatruar ekonomia me politikën. Nuk është ngatruar. Nështë atencionet ka qenë gjithmonë. Ne nuk mund të themi se para viteve 90 ka pas ndonjë dashuritë madhe në Tiranë Beograd. Mund të themi që ka pas ndonjë konkrete për çështjen e Kosovës. Tensionet kanë qenë gjithmonë. Atëherë nga nxorën këtë nostalgjinë, zotë Popoci. Nostalgjia është komuniste. Lufta nacional shqiptare. Po atëherë ta di që këtu në takimin e Kosovës. Domethënë, neve themelues të Partisë Komuniste i kemi serb. Jo, ajo internacionalizmi që ti po mbase po përpiqesh të thuash. Jo, nuk është internacionalizëm fare, serbizëm. Po voli për internacionalizëm, serbizëm. Jo, nostalgjikët dimi. Nostalgjikët ku janë? Se si shohim ku janë ta? Nostalgjik për serbët? Për parë internacionale Jugosllave apo për serbët? Nostalgjik në Shqipëri për serbët? Sa të duash. Sa të duash. Na thoni një më burë, se gjithë të majtën shqiptare ashtu e ke. Po ja ku e kejnë të majtë këtu. Me zi vajtë në Beograd. Ja, ja, kjo, është kjo.
e nxorën patriotike. O zoti, do ja buket majtin këtu. A vajtin Beograd, ky është kjo shënj. Nuk duhet shkonte. A vajtin Beograd valla. Jo, nuk them se nuk duhet shkonte. Falak, ti the majta shqiptare se nuk pretendoj që ta prezantoj apo ta. Po mi shumica një pjesë e mirë. Ta përfaqësoj këtu, po gjithë e majta shqiptare nostalgjike ndaj se nuk ka me në vitin 24. Ai do një shembull. Kërkoni shembull. Edhe pastaj më thua pse më ndërpret dhe pse s'më le ta mbaroj deri në fund. Pikërisht për këtë gjë. Tani mbaroj ato. Shumë mirë të thënë, po pikërisht për këtë gjë, nuk mund të thuash dot të gjithë majta shqiptare. Se mbarova, okay. Po s'mund të themi tani është e pavërtet. Të gjithë majta shqiptare nostalgjike për Serbinë dhe për Jugosllavinë. Po, nuk e di mos zoti po. Asnjë segmenti të majtës nuk është. Po pikërisht. Gjithë majta, asnjë segment. Po tani mos e banalizoni situatën e majta vizita. Mund të ketë në një komunista. Okej, okej, talent zoti po. Okej, okej, ju lutem. Po zoti po se jemi në pjesën e fundit. Kryetarët e majtës kanë vetëm në Beograd. Po. Edhe Meta ka pasur një vizitë shumë korrekte. Pa atakuar fare, shumë diplomatike dhe të suksesshme. Çfarë problemi ka? Unë do të rrihem nga ky mendim në qoftë se më tregoni qoftë edhe një vit të vetme politike të një fraksioni të majtës që jo brada, faktori ndërkombëtar ka kontestuar vizitën e Met. Po, absolutisht. Atëherë po do ta pranoj. Ku e kisha? Korrekt. Ja, mund të takosh ta dish që është. Po, ju lutem, ju lutem. Ta dish, po ju lutem. Ju lutem. Zoti Popoc. Po, jam. Çelo, çelo, flutem. Unë, unë. Lutem, flutem. Do zgjedhim ne se kush do jetë Beograd që ti takojmë. Zim, flutem. Po, jo dia dhe sot unë e kam pyetur edhe veten. Ishte një paralajmim për protokollin për Chelsea në Beogradit. Ramës nuk i dha Chelsea Beogradit. Kur erdhë Bregovici, Rami... Edi Rama ishte sekretar bashkije. Ja dha Bregovici pi këngëtarit. Po. Dhe më thonë, shikoni... Goran Bregovici, a i ishte i bandës së madhe të muzikës. Po, kur ishte këtu, a e mori Chelsea e Tiranës. Po, ma i sështë politikan. Ha i horë. Kërëminisë i Serbisë. Por atë po të tapoj krasimin. Do më thonë, ne kemi për hatër të një koncerti, për hatër të një koncerti, ne e gjithë kryeqyteti shqiptar e ndëron një njeri, një këngëtar. Ndëron një artist, ndërkombëtar. Në historia, s'ka lidhje kjo mëtër. Ska lidhje kjo mëtër. Ska lidhje kjo mëtër. Një rast, po duhet edhe një parë edhe kryeministri Vërlaci e shpalli Duçën qytetar edhe Albano Karizi në 1992 kur erdhi këtu e pranoi 87-88 bile pranoi sistemi komunist. Nuk e di sa ulti ka pallati kongresave. 2000. A janë 2000 raste? Ke porti dashuri këngë Kalashnikov në botë. Dhe për atë këngë Kalashnikov Edi Rama jep Chelsea. Kë komunista ishin gjithë atë në sallë. Më kesh. Nostalgjik. Jo, absolutisht fare. Po gjitha i... Kanë sa njerë si kanë shkutën pa koncerte. Sa i logikë, në 88-89, që sistemi komunisti kosë, mikpriti Albano Karizi pas ka qënë, jashtë masë të dashuruar me imperializmin apo me perëndimin. Ka një nostalgjik. Filuan të hapen, filuan të hapen. Po dhe për të mbyllur, se që jemi... Ju lutëm, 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 politikët, raportet Shqipëri-Serbi, mbas kësaj. Shqani, unë uroj, për atë që foli edhe zëti Podgorica, unë uroj që kjo relaks, minimumi kjo relaks, pas kësaj vizite, e cila prodhoj tri marveshje dhe një tensionim të momentit, unë mendoj që është emocional, do të kalohet, uroj që kjo relaks të ndodhë dhe ne dhe të kryojmë për shtypjen që nga kjo tensionim i lartë, do të kemi një relaks i cili do tjetë në vazhën e integrime europiane, si që kanë shqitur edhe më parë, si në kohën kur ne nuk e përdorim veton kur antarësu Serbia si shtet i ri, kur ndon nga Malizi, ne Shqipëria nuk e përdori veton për antarësimin e Serbis, dhe vetëm një muaj më pas, kjo Kosovë, për cilën sot folje dhe Rama, nuk arriti të përfitën nga misioni OSBE-s. Sepse Serbia përdori veton në Asamblejnë e Përgjithme të OSBE-s. Për momentin, të lutëm vetëm të them edhe këto të NATO-s, ne, kartën që kemi si antarët NATO-s, është karta më vleshme e shtetit shqiptar. Dhe uroj, që në qofë se Edi Rama fillon të mësoj diçka nga diplomacia, në këtë kartë të antarësimit që kemi në NATO, ta përdori qoftë edhe për këtë pashtim për cilin u angazhua sot. Okej.
Zotit Çeku, për një konkluzion të fundit për gjithçka çfarë diskutuam dhe për të parashikuar, duke e lidhur dhe me atë që Zoti Rama tha që e ka ftuar homologun e tij serb Aleksandar Vučić që të vizitoj Tiranën, po nuk është lënë një datë, një si edhe ajo si vizitë, nëse ne na e shtynin vizitën, ata e vetë shtyn për të ardhur në Tiranë. Sa përse përket ftesës, ajo është një kortezi edhe diplomatike, edhe shpreh një vullneti në kuadër të takimit tyre, kurse mendoj që pas kësaj vizite, ose kjo do të jetë një nga vizitat dhe takimet që do ketë jehon më të gjatë në kohë dhe do të ketë natyrisht këndvështrime të ndryshme dhe të debatueshme. Ne do provokojmë. Në të dy palët, në të dy krahët. Natyrisht, Zoti Rama ka qenë i shoqëruar edhe me një numër të madh gazetarësh, edhe do të lexojmë edhe akoma më tepër element dhe detaje nga ajo vizitë dhe do të krijojmë një dimension pak më të qartë rreth vizitës. Por konteksti historik që përmendi Zoti Podgorica si piknisë, si një vizitë e vendosur në kohë, do të mbetet, por pjesa tjetër e produktit është vetëm një fillim midis i shkrirës akujve të themi ose një kapitull i ri ose një hap i bërë në marrëdhëniet bilaterale, kurse përse përket frymës rajonale është një plus për Shqipërinë që do të qëndrojë, por varet se si edhe ne do ta menaxhojmë në kohë. Shqipëria ka rolin e vet në rajon, por nuk është se i është caktuar një rol leadershipi. Ne duhet ta meritojmë. Po kemi pasur fare diku. Ne duhet ta meritojmë këtë rol të leadershipit. Këtë e kemi shprehur dhe e kemi patur. Pas viteve 90 Shqipëria ka patur rol të leadershipit në rajon dhe këtë e kanë shënuar të gjitha raportet ndërkombëtare. Kryurrit me pavarësimin e Kosovës. Është pavarësimi i Kosovës sigurisht, por edhe me hapat të tjerë të qendrimit që mban Shqipëria ndaj Maqedonisë dhe krizeve të tjera që shfaqen në rajon, me mbështetjen që u bën bisedimeve të Kosovës me Serbinë. Pra Shqipëria vazhdo të luajë një rol pozitiv në rajon, dhe kjo vizitë është një fillim i mirë, por ne duhet ta shikojmë me vëmendje pjesën e dytë të saj që është nesër, përfundimin e saj, sepse nga gjithë kjo propagandë që shoqëroi vizitën dhe deklaratën para Shqipërisë, jam i prirur për ta parë pak me kujdes pjesën e dytë, ditën e nesërme, dhe pastaj do të shikojmë se si do të vijohet me zbatimin e këtyre marrëveshjeve që u nënshkruan, lëvizjen me pa pasaporta drejt Serbisë dhe projektet të tjera që lidhen me çështjet ekonomike dhe me sjelljen e Serbisë ndaj bisedimeve me Kosovën, ndaj shqiptarëve në Luginë të Preshevës dhe sigurisht në raportet bilaterale. Dhe një konkluzion, po vetëm të lutem shkurt, dhe nesër çfarë parashikon? Si gjithmonë vetëm unë mi kërkon shkurt. Mund të jap edhe me një fjali. Ishte një garë bashkim ty të kam të prerëshim unë këtu, mos më. Ishte një garë për Europën, takimi. Dhe në ditën e sotme e fituan të dyja, ndërsa sot diplomacia shqiptare për shkaqet që komentuam shënoi një hap më përpara. Mos harrojmë që edhe në planin ekonomik u nënshkruan disa marrëveshje mjaft të rëndësishme të cilat do vinë zbulohen ditët në vijim, sepse po merremi vetëm me atë. Pas njëra është e rëndësishme. Për plasjen e madhe, qoftë edhe ai kalimi me kartë identiteti është shumë i rëndësishëm. Qoftë edhe ai. Vizita akoma nuk ka mbaruar, le të shikojmë se si do shkojë nesër në Preshevë, sepse edhe aty ka tensione nga njoftimet edhe sapo ju lexuat. Po. Dhe mendoj se mesazhet e kryeministit shqiptar ishin të mjaftueshme për të treguar se marrëdhëniet shqiptare-serbe dhe çështjet e mëdha në Ballkan nuk zgjidhen më me përplasje, por nëpërmjet diplomacisë. Pra Ballkani po shkon drejt Evropës dhe po bëhet Europë. Zoti Lapi, ky është edhe qëllimi që nga shekulli 14 rondon dhe më mbrapa deri në vitet e fundit, marrëdhëniet shqiptaro-serbe nuk kanë qenë ndonjëherë të qeta, kanë qenë gjithmonë plot pretendime duke rrjedhur nga politikat. Ju e lidhin që nga betejë e Fushë-Kosovës 389 e Fushë-Kosovës. Po pra, që nga ajo betejë vjen edhe më përpara me krijimin e mbretërisë serbe dhe pastaj kërkimi lufta për pavarësi dhe deri vonë.
Por, duke qenë që dhe ata në një farë mënyre dhe historiografia ndërkombëtare dhe botërore nuk është se i bën apo i tregon autokton, po ta quajmë në territoret e tyre, por shumë shpesh dhe rëndom diskutohet për dy slavë të tjera. Shuflajn vetëm për faktin që pikërisht, zori jo sepse politika vërtetoi të rinj shqiptarët ishin janë populli më i vjetër në Ballkan. Kjo sepse politikat e shteteve të Ballkanit kryesisht janë udhëhequr nga tezat etnike. Tani ne nuk jemi më në mesjet, tani ne nuk jemi më mbrapa me mentalitetin dhe tani duhet të bëjmë llogarit cili është ai komb dhe cili është ai territor që e kupton dhe treguhet më i zgjuar e kupton që Europa e Bashkuar, Europa e Përbashkët është zgjidhja e të gjitha problemeve që ne i kemi pikërisht si pjell e këtyre tezave të etnicitetit të rajonit. Dhe sa më të hapur të tregohemi dhe sa më të pranueshëm për të gjithë kombet e Ballkanit. Ke qenë një herë në Beograd? Kam qenë disa herë në Beograd. Kam shumë miq në Beogradi. Shumë, po të hapësh Facebook-un tim, një e treta aty janë serb, po pikërisht sepse aty e thash edhe atë kohë, Serbia nuk ka vetëm radikalët në përbërje të popullsisë së vet. Dhe duhet të kuptojnë që ka një luftë. Lufta e lobimeve europiane është të tregojnë që lobi serb i politikës ka ndryshuar, por është populli ai që është radikal. Ndërkohë që pak a shumë do që të thotë e bindur tashmë, Europa dhe për Shqipërinë e provuan që ata nuk janë. Okay. Nuk janë europianë, akoma nuk janë gati. Për okay. kundrazi të atyre që thonë, apo jo? Okej, okay. Vetëm shkurt lutem një si konkluzion. Për mua kjenë shumë zhurmë për asgjë, do të thënë, që një vizitë formale pa substancë. Ky është thelbi. Baba, më radikal se ty nuk ka. Në Kosovë ti e quan mungesë substance, pastaj më radikal nuk ka. Kosovën na i ka dhënë tjetër kush e kemi marrë, e kemi marrë skali dhe vetë thuash serbe që ka marrë pavarësi Kosova, ata e dinë më mirë se ne se kanë ikur i kanë vuajtur. Kjo që mua kjo më duket nuk është se ndryshoj edhe diçka për këtë të Ballkanit, jo. Marrë, shko Ballkanit i hapur nami i keq që na lufta e parë botërore këndeja, që t'jemi të qartë, jo një sekundë, se jo, të themi edhe është Evropa që do nga marri bashkë, do nga shkri konfliktet. Oke, vetëm lutëm një fjali. Unë e uroj që pas lidhjes Prizrenit që organizoi Rama, nga cila nuk pa mas gjë, pas këti spektakli të sotëm, të shofim një vepër, kash. Oke, për ta mbyllur fare, zoti Podgorica? A një atje unë në shurën tre marveshje e para edhe si numër konsiderohen një hapi mirë. E dyta, është një marrëveshje, po e kapim, mund jetë simbolike kjo e çështjes pasaportave, por çështje besimi, që vendosin dy shtete me njëri tjetrin, pra vendosin një standard besimi, që nuk është pak në marrëdhëniet, kur dimë se në çfarë sfondi janë marrëdhëniet. E treta, duke vendosur tre marrëveshje, krijon një mundësi bashkëpunimi dhe gjen gjuhën për të hapur rrugën për të vendosur marrëdhënie të tjera, të cilat gjykoj se pas këtij tensionimi të sotëm do të bien dhe do të ketë. Kemi ardhur në fund të emisionit. Ju falenderoj për bisedën që zhvilluam. Faleminderit zoti Çeku, faleminderit. Faleminderit zoti Podgorica, faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni im për sot. Nesër në orën 13:00 ritransmetim nga Urën Lançafoku, na dhe mirë.